Të nderuar teleshikues, mbrëma nisim emisionin Debatin Channel 1. Që nga viti 1990 deri më sot në Shqipëri janë vrarë afro 6400 persona, por 50 vrasje prej tyre cilësohen nga më makabret. Rastet më të fundit janë ajo në Kurbin, ku një nën vrau vajzën 15 vjeçe dhe më pas vrau veten, apo rasti tjetër në Dibër ku babai vrau të binë e vet shtatzan. Përse vrasin shqiptarët dhe pse zgjedhin këtë mënyrë për të vrarë? Për këtë do diskutojmë sot. Unë kam ftuar jurist të njohur, sociolog dhe gazetar. Dëshira Subashi, ik gjyqtare, juriste e njohur, mirëmbrëma, mirëserdhe. Është kënaqësi se ne gazetarë që më shumë të kemi pyetur për KQZ-n, harrojmë që ndonjëherë ne gazetarët është faji ynë që profesioni juaj si juriste dhe njohja juaj më e madhe për publikun e gjerë është si gjyqtare. Dhe unë sot kam nderin të kem këtu pikërisht për këtë temë që mendoj që ja vlen të diskutohet. Zonja Subashi, atë pyetjen e madhe ne do ta diskutojmë për 2 orë pse vrasin shqiptarët, po ka ndonjë rast të veçantë ju si juriste që me vërtet ka mbetur në mendje pikërisht për mënyrën se si ka mundësi që një person të bëjë një krim makabër që nuk të shkon ndërmend? Sigurisht mbas viteve 90, Mas 90, gjithmonë. Pas viteve 90, zhvillimet e gjithanshme që erdhën në vendin tonë, sollën fenomene negative siç janë veprat penale të rënda për cilin ju thoni janë 50 nga viti 90 më të rëndat. 50 kanë zgjedhuar më të rëndat. I keni numëruar ju. Por mund t'jenë edhe 150, po t'i marrish, unë nuk kam një shifër që të mund të them eksakt. Gjithsesi, në mënyrë të përmbledhur, ndoshta më vonë do t'i themi shkaqet edhe arsyet si që unë i mendoj, janë për shkak të ndryshimeve sociale, ekonomike, psikologjike, të zhvillimit kulturor, të shtresave të ndryshme rurale dhe qytetare në vendin tonë. Besoj që nuk ka një studim të mirëfillt nga jurisprudenca minimalisht, sa unë jam në dieni, që të analizoj apo të nxjerr arsye të një studimi të mirë kush ishin shkaqet pse ndodhi një ngjarje e rëndë penale, kush ishin arsyet, kur ndodhi, në çrethana ndodhi, pse ndodhi, kush ishte arsyeja që erdhi kjo pasojë. Të gjitha këto janë analiza që bëhen zakonisht nga drejtësia në një çështje penale për të dhënë një dënim të caktuar autorit, por dënimi i autorit nuk është i vetmi që përbën fenomenin e ndodhjes së një krimi të rëndë, për ta mbyllur këtu. Faleminderit, do kemi mundësi. Ermir Dobiani, ish avokati i popullit, jurist, profesor doktor, mirëmbrëma, mirëserdhet. Faleminderit, zot Roland. Mua më kisha marrë malli të shikoja një herë publikisht kështu në një intervistë, një bisedë, edhe për faktin se gjatë aktivitetit tuaj si avokat i popullit, me të vërtetë keni qenë një personazh që merreshit me të gjitha gjërat, jo vetëm me 2-3 gjëra që sot i shikojmë te avokati i popullit, po me shumë gjëra. Dhe kjo temë sot unë e kam për shumë zëmër që të dëgjoj mendimin tuaj. Zoti Dobiani, për jo vetëm aktivitetin tuaj si avokat i popullit, por edhe si jurist, si gjyqtar, si njeri që je marrë me ligjin, ka një specifik shqiptari në krimin që kryen në raport me popujt të tjera, apo ja vëmë kësaj në mesdhetari, ngrot, këtej puthën faqe, këtej vret 5 veta, pastaj shkatron kufomën, gjërat pa shpjegueshme në aspektin. Pyetja që më bëre faktikisht është çik hapësirë që do të kisha lënë më shumë gëzimit. Kolegu tim dhe miku tim të vjetër që të përgjigjse me ja dhe unë do të... Ka profesor gëzimi aq shumë aty sa. Me ja dhe unë nuk do të hezitoj të përgjigjem. Tash shqiptarët faktikisht në këto izidite tregojnë që e kanë shumë për zemër që ta marrin jetën tjetrit shumë lehtë, ose të mos ta vlerësojnë shumë jetën e vet. E para që mendoj unë, sepse për këto 20 vite ka
aq shumë humbje jetës sa që mund të krahasohen dhe shpesh edhe politikanë dhe njerëz të mençur e kanë drejtuar që kemi humbur më shumë jetë në paqe se sa në kohë 6400 lufte. Zoti Dobjani, 1910-2014. Unë këta mund të them tani për tani, edhe po t'i kapësh këto, sepse ne në gjuhën e përgjithshme flasim për vrasje vetëm ato që kategorizohen si vrasje sipas kodit penal nga prokuroritë dhe gjykatat. Por të kemi parasysh se humbja e jetëve në kodin penal përfshihet edhe brenda shumë veprave të tjera penale. Po? Pra nuk ju mbasi keni llogaritur vetëm ato që janë vrasje të kategorizuar sipas kodit penal ose me tekalim të vrasje. Po unë krime makabre. Kurse krime makabre, po të shikosh nga humbja e jetëve, unë mendoj që në Shqipëri mund të kemi shumë më tepër, nëse do fusim në këto vepra dhe vrasje, vepra penale ose humbje jetë e vrasje të natyrave të tjera, për shembull, në grabitje, aksidentale nuk flitet mësej. Po të fillojmë ka aksidentet në punë, vrasje aksidentale. Aksidentet në automobilistike, aksidentet në rast, si thush, grabitje, po marrim dhe vepra më të lehta, vrasja e foshës e tjera që ka kodi penal, do të ishte shumë më tepër. Kështu që ka një konglomerat dhe është shumë e vështirë që ta kategorizosh, të themi që shqiptari kategorizohet nga pasioni për të vrarë etj etj. Unë mund të them këtë që ne shqiptarët e kemi shumë të lehtë jetën. Pra, vlerësojmë më pak se ç'duhet. Eni Çobani, juriste, avokate, po unë kam qejf të prezantoj drejtuesi e emisionit Shihemi në gjyq. Këtu shihemi në emisionin Debatin Qenullon. Mi mbrëmë se erdhët. Mi mbrëmë Roland, faleminderit për ftesën. Pyetja ime. Eni, nuk ke frikë që ata që të zihen aty mbas emisionit, mbas emisionit mund të vriten? Nuk e. Asnjëherë. Se ajo që tha profesori, objektivi i atij emisioni, megjithëse po e drejtoni fokusin andej, po në fakt gjithë veprimtaria ime nuk është vetëm ai emision. Domethënë unë punoj shumë më tepër se aq një orë që ju shikoni. Kam parë një fenomen tjetër që në Shqipëri në fakt krimi i shumë përfolur është një fenomen i cili sot në Shqipëri është një plag që nuk mund ta shëroj përfundimisht vetëm ligji. Ky është sigurisht një përfundim personal dhe së pari e shëron vetë njeriu. Pra ne qytetarët jemi faktorët dhe aktorët e parë të cilët duhet ndërveprojmë me njëri tjetrin për të materializuar ligjin të cilin e kemi të shkruar shumë mirë nëpër libra, por që e kuptojmë pak dhe i interpretojmë deri diku keq. Kjo për mua është plaga më e rëndë e kësaj shoqërie. Flasim për një shoqëri që ju keni marrë ca statistika nga viti 98 dhe profesori me drejt tha që sigurisht në qoftë se ju do të shtoni edhe natyrat e tjera të atyre që parashikon kodi penal, sigurisht ato do shtoheshin, po marrim vetëm faktet e atyre të makarbiteteve që ju keni dhe që faktikisht kanë filluar të bëhen akoma dhe më të forta. Dhe këto nuk po bëhen vetëm brenda Shqipërisë, po kemi dhe shqiptarë që po i bëjnë jashtë kufive. Dhe ky është një imazh i tmerrshëm që neve japim. Dhe për më tepër po i bëjnë gratë. Kjo për mua sot ka marrë një ngjyrim shumë të rëndë. Sepse deri dje kemi menduar që janë burrat ata të cilat deri diku, por gratë sot po na dalin në disa forma të cilat për mendimin tim, për aq sa unë e njoh natyrën e një gruaje, nuk mund të them që e njoh deri në ekstremet e saj, sepse këto janë ekstreme, mendoj unë, kanë treguar që pas ka një fuqi të tmerrshme, të marrin armën, të vrasin fëmijën, dhe jo një, po edhe 3 dhe 4, dhe në fund të vrasin dhe veten. Domethënë është një shuarje familjare e cila të bëhet nga dora e një gruaje, është e tmerrshme. Faleminderit. Gzim Tushi, sociolog, profesor, mi mbrëmë së erdhët. Mbrëma. Faleminderit që je këtu, profesor, edhe në një rikthim të bashkëpunimit tonë të vjetër në gazetën Panorama, në gazetën Tirana Observer, kur unë i drejtoja. Ndihemi privilegjuar. Profesor, atë pyetjen e madhe ja u bëm juristëve, po sociologët në pikë vështrimin tuaj, si ka mundësi një shqiptar, e tha dhe zonja Çobani, nën vret 3 fëmijë me 9-10 të qelluara me thik dhe pastaj do të vrasi veten, kjo e arriti, veten nuk e vrau dot. Qa ndodh me shqiptarin? Si ka mundësi? Nën, femër, të vrasi krijesat e veta? Unë besoj që duke e parë këtë tipologjinë e rënduar të krimit në Shqipëri dhe duhet ta pranojmë që është bërë një fenomen social nga më të rëndët, nga më shqetësuesët,
në një farë mënyrë, unë zakonisht përdor një term, them që edhe krimi është demokratizuar në kuptimin e thonjza, është bërë masiv, është përhapur, domethënë është bërë një limf që përhapet gjithandej në shoqëri, gati kjo kultura e krimit po na adopton, domethënë nuk po na shqetëson kaq shumë, dhe kjo është një nga arsyet që ne nuk përballemi qytetarisht me krimin. Domethënë, absolutisht po mësohemi dhe kjo është gjëja më e rrezikshme. Ne po mësohemi, ne po e kërkojmë nga shteti, ne nuk duam të përballemi qytetarisht, ne presim që ta zgjidhë drejtësia dhe ne bëjmë sehir. Dhe kjo ka bërë që të agravohet situata shumë keq. Natyrisht ka një faktor, mos ta harrojmë që ne do të pagonim disa haraçe nga e kaluara. Kemi dalë nga një shoqëri e mbyllur në kafaz, nga një diktaturë e fortë, ku nuk ishte njeri, sepse nuk është ai njeriu dje ka qenë më i mirë se ky njeriu sot. Jo, ishte shteti më i fortë, ishte diktatura që të shkatërronte krimin dhe kriminalin, e shkulte me gjithë rrënjë. Po kaluan 25 vjet, profesor. Sigurisht, në këto 25 vjet anatomia e destruktivitetit njerëzor për shkak të perceptimit gabuar të lirisë. Dhe kjo është ajo që mendoj, sepse në shoqërinë tonë, domethënë dolëm nga kafazi i hekur i regjimit komunist, ku gjërat i kishin, ku gjeometria e sjelljes tonë ishte kontrolluar nga shteti dhe ne nuk bënim dot, jo krime, por nuk bënim dot as gjëra verbale, as në mend nuk e mendonim, jo të realizonim të vrisnim njerëzit, sepse edhe radikalizmi i shtetit e trëmte individin, ndërsa sot është krijuar kjo ide shteti i zbutur dhe shtetet demokratike janë të zbutur, janë të squllur, në kuptimin jo të keq të termit, janë kanë hapësira, kanë më shumë liri për individin, dhe kjo liri e individit është e spekuluar, dhe ky njeriu i sotshëm me këtë anatomin destruktive të tij që ka brenda vetes, sepse unë them që brenda këtyre njerëzve ndet kafsha. Absolutisht. Bile kafsha është, siç e biseduam aty para se të hynim këtu, kafsha është me të vërtet një qenie që punon me orë biologjike dhe punon saktë, me veprime instiktive të sakta, nuk bën krime në këtë mënyrë, brenda llojit. Ndërsa tek njeriu po ndodhin shformime tipologjike të tmerrshme tek ne. Dhe tek ne janë shumë të rënda që meritojnë të konsiderohen si të tilla. Unë them që për shembull po dëgjoja Enin tani që po thoshte për këtë dhe më vjen keq se jam partizan gjithmonë që i mbroj femrat dhe përpiqem të janë në mirë të tyre. Mbrohet ajo. Ç'është e vërteta, ato shumë mirë që po dalin nga biologjia e tyre determinuar e dikurshme, domethënë ishte një qenie që ishte në pushtetin e burrit, në gjitha llojet e pushteteve, dhe sot ka dalë dhe ajo në liri. Pritej tjetër gjë nga femra. Pritet tjetër gjë nga humanizmi, nga sensibiliteti i saj, nga mënyra se si komportohet, nga instikti i nënës, nga instiktet e tjera që janë genetike për femrat, ka femrat përbindshme që bëjnë veprime të tilla që i marrin jetën fëmijës, apo që vrasin, bëjnë krime janë të paparashikueshme. Kështu që unë them që është një situatë pak alarmante në Shqipëri, dhe mua më duket ne duhet të ndrojmë mënyrën e të menduarit për krimin që të ndryshojmë praktikat tona të përballjes me të. Nëse do vazhdojmë të bjem vrangallit, po përdor një term si vlonjat, duke thënë që po shteti, po gjykata, po prokuroria, po ajo çfarë po bëri, çfarë bëri, pse i vrasim etj, të gjitha kanë vendin e tyre. Po unë mendoj që ka nevojë që perceptimi drejt dhe reagimi qytetari i përbashkët kundër krimit në shoqërinë. Ndryshe, krimi do marrë për masa dhe fuqi aq të madhe sa që kam frikë. Më shumë se kaq? Sigurisht, po që se nuk do reflektojnë, nëse qytetërimi ynë do degradojë deri në këto nivele mizerabël. 6.400 të vrarë në ngjarje pa aksidentet, pa vdekjet, po themi aksidentale, automobilistik. 6.400 të vrarë, profesor, në ngjarje. Është lufta e dytë botërore, 6.000 dëshmorë kishim ne, pavarësisht se thoshin 28.000. 6.000 dëshmorë ishin. Unë nuk kam numëruar ata, kështu që jo, asun si kam numëruar për statistikë. Jo, 6.000 familje merrnin atë të famshëm pension çfarë quhesh në atë dëshmorit. Edmond Ahmeti, jurist, pedagog, më mbrëmë së erdhët. Mirë. Në pikë vështrimin tuaj si jurist, ka ndonjë mendim ndryshe me që ju profesioni gjenerat tjetër nga juristët të një gjenerate më të vjetër? Sigurisht që ka përpos... Jo duke përfshirë zënjët Çabani. Sigurisht që ka përpos problematikave që u thanë në këtë pjesë të parë, mendoj që një përgjegjësi më e madhe është ajo institucionale. Nëse historinë ne e perifrazuam që në fjalinë e parë të zonjës Subashi që fillon që nga viti 92 për trajtuar këtë problematik, mendoj që gjithë problematika që ka trajtuar institucionet në lidhje me respektimin dhe degradimi ose mos respektimi i dur ose mos marrja përgjegjësisë institucionale dur në vite nga shteti shqiptar, çfarë bën? Ul në mënyrë të ndjeshme, drastike besimin karshi institucione dhe atyre në mënyrë të posaçme atyre drejtësisë dhe si rezultat shoqëria pastaj derivatet e gjithë problematikave ku nuk shikon
një mbështetje kryesore nga këto ente publike që presupozohet që i zgjedh vetë në një demokraci si e jona, atëherë problematikat janë këto dhe shumë kush pastaj ashtu siç tha profesori i gjejmë arsye tek pjesa biologjike, ndërkohë që harrojmë gjë më të madhe që në kohën e Aristotelit që gjithë ligjet janë bërë për mos rrëshqitur shoqërinë kaos, sepse historia njerëzore dhe drejta natyrore ka ekzistuar që me krijimin e njeriut. Për këtë arsye mendoj që fuqizimi dhe rimarrja e pozicionit dur në standardet që na kërkohen sot mund të jetë në nivelet pranueshme të kriminalitetit në Shqipëri. Faleminderit Etleva Delia, gazetare kronikës zezë në gazetën Panorama. Mirëmbrëma se erdhët. Mirëmbrëma. Etleva, ti ke vajtur, po themi në 10-ra në qindra vend ngjarje si reportere e kronikës zezë që ke punuar në 2 gazeta, gazetën Tirana Observer dhe gazetën Panorama, dhe kemi punuar bashkë dhe unë e di që sa herë të kanë quar. U vra, ndodhen 2 të vrarë, shkohet Etleva. Tani, keni një rast të veçantë që me të vërtet je shokuar nga ajo, sepse ti gazetare kronikës zezë nuk duhet t'i përjetoj. Ti nuk mund të bëhe as fjalë kryqin, ti nuk mund të bëhe as koncertin teatrin në operë. Ti për vrasje do ishe dhe për vrasje do shkruash. Po ka ndonjë gjë që të kam vetëm në... Janë disa faktikisht, sepse kur ndodhte para e rënd, thosha kjo është ngjarja më e rëndë që ka ndodhur. Po nuk zgjat se shumë ndodhte diçka edhe më e rëndë akoma. Edhe thosha jo tani si kjo s'do ketë mos besoj të ndodhi ngjarje më rëndë se kjo. Po vazhdojmë pasojnë njëra tjetrën dhe ngjarjet siç duket bëhen edhe më të rënda dita e ditës dhe tani janë bërë disa ngjarje të rënda që kanë përjetuar. Na thuaj një, na shquaj një nga të gjitha këto. Po, nga tani. Tani duhet veçoj Gërdecin, edhe ajo një farë lloj vrasje e shumë fish ishte. Jo, dakord, është një ngjarje shumë e rëndë, po. Jo vetëm vrasje, autorësi direkte vrasje. Vrasja. Po? Mund të gjetoja atë të Zallherrit, ku foma që asot e kësaj dite nuk është identifikuar akoma. Ke qenë aty vend ngjarje? Jo, faktikisht, ajo u gjet një ditë në darkë dhe të nesër më u shkova për të bërë një reportazh, po siç duket policia nuk ishte treguar shumë e kujdesshme që të Kishte lënë gjëra? Të mblidhte gjitha provat, jo vetëm provat, po edhe pjesë sepse ajo ishte e masakruar. Zonja Subashi, shiko drejtësia? Sigurisht që pyetja e parë ishte nga pyetjet e përgjithshme. Pyetja që i bëni gazetares së Panoramës është vërtet specifike, se kush nga ne mund t'japi një opinion për mbresën e një ngjarje. Janë pafund ngjarjet ashtu siç i keni etiketuar dhe ju makabre. Ajo që për shembull mua më ka lënë një ndjesi ekstra të veçantë që prej disa vitesh po bëhet që nuk e harroj dot si ngjarje. Është dukja e një vajze të mitur në Kukës. Në një fshat të Kukësit, shumë i vogël, me pak familje, me pak njerëz, me një teren të kontrollueshëm absolutisht nga një strukturë minimale, do të thoja, shtetërore, të zhduket një fëmijë që sot e kësaj ditet mos di akoma ku është. Të zhduken edhe njerëz të tjerë. Edhe të tjerë. Edhe të tjerë fëmijë që unë gra, vajza. Gra dhe vajza. Vazhdon të mbetet. Madje aty pranë shtëpisë time në Don Bosco është i zhdukur një fëmijë i një punojësi shtetëror të strukturave të shërbimit informativ, mos gabohem, që u bën vite që nuk gjendet ku. Dishua fillimisht disa gra dhe vajza të rrëmbyra që janë krime makabre, të mos gjendet edhe kufoma ku është, e kujt është kjo kufom, kush e vrau. Janë njësër pyetjes që i shtrohen drejtësisë, dhe drejtësia nuk është drejtësia gjykata e vetme. Po, në vendngjarje atje drejtësia ka livetje. Nuk merr në vendngjarje pa diskutim. Unë dhe zoti profesor Dobjani, që jemi jurist më të vjetër të karrierës, e di mirë se sa rëndësi ka pas vendi i ngjarjes në një ngjarje kriminale të çdo lloji, po them edhe të një vjedhje, për të marrë gjurmët apo provat që kishte vendi i ngjarjes, jo madje me ngjarje të rënda që ka të bëjë me vrasje, me përshëndime, me prova të marra në vend ngjarje
qofshin këto edhe dëshmitar apo thënje të momentit, që janë më të në teorinë e drejtës penale, ne i kemi bërë në shkollë si prova e artë për të zbërthyer një çështje penale. Tek zonja Eni fliste për ngjarjen e fundit të një gruaje në Laç që vrau të bijën. Edhe ajo në Itali me 3 vajzat. Që vrau 3 vajza. Edhe ajo në Itali. Për mua ka qenë kulmi. Gjithsesi, perceptimi apo ndërhyrja e medias në ngjarjet e ballpërballshme nuk është shumë e kënaqshme në gjykimin tim për të zbërthyer çështjen penale. Po kjo është e fundit për ta diskutuar. Jo, të mbarojmë punën e vrasjes, sepse të lutem, sepse vërtet asaj gruaje që vrau vajzën dhe veten më pas, e mori për media apo ju tha medias dhe e transmetoi live këtë lajm të bujshëm sensitiv për zhdukur ndoshta gjurmët e autorit të vërtet. Dhe ky është një problem tjetër që vlen për të shërbyer analizës që ne sot jemi për të diskutuar me njëri tjetrin dhe çfarë mund të ndryshoj këtë situatë në të ardhmen për të menaxhuar më mirë situatën kriminale të Shqipërisë. Mbarohet Leva që të transmetojmë insertin atë që nisët kërkojnë ndjesë që jo, s'ka problem sepse ishte moment. Jo, po them për ndërt më të rënda është kjo, por pastaj është pasur edhe me ngjarje tjera më të rënda. As ngjarja Durrësit, Dritan Dajti, vrasja e 4 oficerëve të policisë nuk është më pak e rëndë. Domethënë nga kategori të ndryshme, por është secila ka për më tepër krime në familje, vrasjes e 2 fishta, të 3 fishta, ose më shumë viktima. Tani gazetari kronikës nuk shpëton dot nga kjo pyetje. Mirë, ke shkojë për të vetë, je ndjerë në rrezik se mund të vras dikush. Nuk e kam menduar ndonjëherë. Për shkak profesionit, them unë, jo pjesën sociale. Jo, për shkak profesionit ndoshta edhe jam cituar, mbase edhe duhet ta kisha menduar, por deri tani nuk e kam menduar. Domethënë që s'duhet nxjerrim asnjë ngjarje. Okej, në këto momente të ndjekim pjesën e parë të insertit me 50 krimet më të rënda që ka ndodhur në Shqipëri nga viti 1990 deri më sot. Unë natyrisht kam bërë një përzgjedhje selektive ashtu siç e kam menduar, ato që kanë qenë krime që kanë ngjallur edhe një diskutim më të gjerë. Të ndjekim insertin pjesën e parë dhe kthehemi në studio. Pesëdhjetë krimet më të rënda në Shqipëri nga viti 1990 deri më sot. 1. 29 maj 1992. Në Libov Shtëfieri, 2 vëllezër Çuko grabisin një banesë dhe vrasin 5 pjesëtarët e familjes, duke përfshirë dhe foshnjën 6 muajshe. 2. 21 tetor 1995. Rrëmbehet në Tiranë dhe më pas zhduket biznesmeni shqiptar o Maqedonas Remzi Hoxha. Dyshohet se ka vdekur pasi është torturuar nga punonjës të shikut, ende nuk është gjetur trupi i tij. 3. Mars 1997. Në Lushnjë vritet dhe më pas i pritet koka një personi. Autori shëtit në qytet me kokën e prerë në prani të kalimtarëve. 4. 23 maj 1997. Në aksin rrugor Tiranë-Elbasan në kilometrin 29, gjendet e masakruar një grua 35 vjeç. Policia arreston për këtë krim të dashurin e saj, ndërkohë që shkaku ishte xhelozia. 5. Mars 1998. Në plazhin e Patokut gjendet i vrarë dhe më pas i djegur roja i lokalit. Viktimën e kishin lidhur me pranga dhe e kishin vendosur të lidhur në një shtyllë. 6. 15 mars 1998. Në Qefprisk në Tiranë, gjendet në rrugë Kufoma një pedagogu të inxhinierisë ndërtimit Miran Bupsi. Mendohet se autorët e kanë mbytur me peshqir dhe më pas e kanë djegur Kufomën. 7. 9 janar 1999. Gjendet rrugës drejt malit të Dajtit në bagazhin një makine trupi i djegur i një të riu. 8. 19 shkurt 1999. Në qytetin Studenti gjendet e masakruar me një gur në kokë studentja 21 vjeçare Kozeta Hyseni e Fakultetit Histori Filologji. Edhe sot nuk është gjetur autori. 9. 30 mars 2000. Pranë rrugës nacionale e Tiranë-Durrës gjendet e masakruar kufoma e Rjeta Avdylit, punonjëse së UNICEF, e cila rezultonte e zhdukur. 10. 7 shkurt 2001. Në afërsitë e pallatit Aslan Rusi në Tiranë, një ish punonjës i shikut vret me pistolet në nebi,
për shkak se vajza refuzoi të martohej me të. 11 tetor 2001, në Durrës masakrohet me 11 thika një prift italian dhe më pas është mundur të fshihet kufoma. 12, 3 korrik 2003, në Bërzull të Tiranës babai u vret të bien 16 vjeçare pasi u largua një natë nga shtëpia. Në fillim ngjarja u mbajt si vdekje natyrale, por policia arriti të zbulojë krimin. Jati u dënua me 18 muaj burg. 13, 4 shkurt 2004, në zonën e ish kombinatit Josif Pashko në Tiranë, babai i vret vajzën 22 vjeç sepse kishte 3 ditë që nuk ishte kthyer në shtëpi. 14, 16 dhjetor 2004, zhduket nga tragedi që po vinte nga Italia drejt Durrësit, Irena se uli rreth të 40-tave. Mendohet se e kanë hedhur nga tragedi në ujë dhe më pas duhet të ketë vdekur. 15, 9 shkurt 2006, në fshatin Kozar të Kuçovës, gjenden të pajet në banesën e tyre 3 pjesëtarët e një familje, kurej familjari, gruaja e tij shtatzan dhe djali i tyre 3 vjeçar. Për këtë krim është arrestuar vllai i viktimës, por ai nuk e ka pranuar krimin. 16, 7 korrik 2006, në Haz zhduket edhe më pas gjendet i vdekur mjeku dhe kryetari i dekës së Partisë Demokratike Behar Kastrati. Mendohet se më parë ai është vrarë dhe është hedhur në rezervuar. 17, 20 tetor 2006, në Zallher të Tiranës gjendet një kufome masakruar një vajze rreth 20 vjeçe. Edhe sot nuk është mësuar identiteti dhe autorit e këtij krimi makabër. 18, 7 mars 2009, në lagjen Allias në Tiranë dhëndri ka vrarë me pistolet vjerrën si dhe ka plagosur djalin e tij 16 vjeçar dhe më pas ka vrarë veten. Sipas policisë, shkak ka qenë grindje në familje. 19, 12 tetor 2009, në Bulqiz gjenden të vdekur në banesën e tyre një çift i ri bashkëshortësh. Policia hedh dyshimet se vrasja mund të jetë një krim brenda familjes. 20, 3 shkurt 2011, në Tiranë masakrohet me thika dhe digjet në banesë një vajzë e re, nuk janë zbuluar ende autorët. 21, 15 shkurt 2010, kapet nga policia një person nga Librazhdi që kishte masakruar me stopat të ëmbël 75 vjeç. Ai dyshohet se kishte kryer dhe 4 vrasje të tjera në fshat. 22, 11 maj 2010, në Elbasan në ambientet e shkollës së mesme Mahir Domi, ekzekutohet një 19 vjeçare. Sipas policisë, autori pasi ka kryer krimin, ka vrarë dhe veten. Shkak është bërë refuzimi i vajzës. 23, 18 mars 2011, në Elbasan në Nebi janë ekzekutuar me armë nga djali i shtëpisë. 28 vjeçari pasi ka qelluar për vdekjen nënën dhe motrën e tij, është zhvedurzuar në polici. 24, 19 mars 2011, 3 persona të së njëjtës familje janë vrarë dhe një është plagosur në Elbasan, në lagjen Syria Dylgjeri. Një person i pa identifikuar ka hyrë në banesën e familjes dhe ka vrarë 3 burrat e familjes. Policia po heton në pistën e akmarrjes. 25, 1 korrik 2011, në Tiranë ekzekutohen me automatik në shtëpitë e tyre burrë e grua. Policia nis hetimin dhe arreston autorin. Shkak për vrasjen dyshohet martesa e mos aprovuar midis autorit me vajzën e çiftit të vrarë. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Profesor. Jo, unë dhe kjo ideja që ky enumeracioni i krimeve që pam këtu dhe që i kemi jetuar dhe i dim, i mbaj mend, është një gjë që jo vetëm që janë krime shumë të rënda dhe janë, domethënë, të antinjerëzore, nuk mund t'i gjenden, nuk kanë klasifikime. Po mua më duket që për të rimbajtur përsëri asaj ide se duhet ta theksoj fort atë gjë që unë e quaj të rëndësishme, është që ka një prirje të përgjithshme që kur e keqja banalizohet ajo bëhet shumë e rëndë. Pra, e dyta gjë e madhe që unë jam i shqetësuar që duhet ta them si sociolog, është që në shoqërinë tonë e keqja po bëhet mos më keqe dhe po banalizohet dhe kur e keqja banalizohet është e vështirë të përballesh me të. Shiko, Hannah Arendt besoj të gjithë e kemi dëgjuar, kur bën analizën e nazizmit, e gjyqit që u bë kundër atyre krerëve të nazizmit që u bën në Izrael, kur u kap në Argentinë kriminali i shquar gjerman,
ajo pikërisht shkrojti një libër për këtë dhe e justifikoi krimet e tyre të Gjermanisë naziste me faktin që e keqja u banalizua dhe u bë kaq banale sa që njerëzit nuk kishin më, nuk e dallonin. Mësoheshin me të, ajo që thashëm pak përpara kultura e përshtatjes. Në këtë pikpamje unë them që ne kemi nevojë që të reagojmë pak ndryshe ndaj krimit. Kemi nevojë ta shikojmë ndryshe krimin. Ç'duhet bëjmë? Ne duhet të bëjmë, ne duhet të bëjmë shumë gjëra dhe unë e para gjë që duhet të gjykoj është që të heqim dorë nga shikimi pak materialist dhe pak marksist i faktorëve të krimit në shoqëri. E dini që shoqëria shqiptare vazhdon të thotë që shkaku kryesor dhe i vetmi është varfëria? Gjë që s'është e vërtetë. S'është e vërtetë. Unë ju garantoj që pjesa më e madhe e krimeve kanë faktor postmaterialist. Nuk janë material, nuk lidhen me gjëra materiale. Ka krimet pasionit, ka krime që vinë nga lloj-lloj motivesh dhe besoj që nuk është nevoja që të bëjmë ndonjë elaborim të gjithë formave të motiveve të nxitjes së krimit. E para, e dyta, kam përshtypjen që një pjesë e madhe njerëzve kanë filluar të shfaqin shenja që gati ke dyshime se janë kriminal të lindur. Mjafton të shikosh në rrugë, të kalosh në rrugë, një fenomen shqiptar. Të shkosh nëpër institucione, unë sot kam qenë në institucion për punë të mijat dhe ka qenë një neurotizëm dhe një gjendje gati kriminale, ishte të mërshme. Asgjë nuk mund të zgjidhësh me qetësi, me tolerancë, me mirëkuptim, me sens human, po gjithçka me forcë, gjithçka me dhunë, gjithçka me kërcënim. Ky tension i përgjithshëm neurotik që ka shoqëria jonë do konvertohet në krim. Dhe këtu është problemi. E para është që duhen hapur rrugët e zgjidhjes ligjore të problemeve që kanë njerëzit në mënyrë që të hiqet nga ideja që sot gjën do ta zgjidhet o me forcë o me krim. Kjo është e para. E dyta, mendoj që është e domosdoshme që jo të themi që me çdo kushdo që është i varfër duhet të jetë dhe kriminal. Unë ju garantoj që ka kriminal që janë të varfër, po ka dhe kriminal që janë të pasur dhe që bëjnë krime madje më të sofistikuara se ata. Pra, të mos ta shikojmë me këtë gjë vetëm me faktorët material. Dhe mbi të gjitha, ky deformim i personalitetit, ky çrregullim i personalitetit të njerëzit tanë duhet përbëj shqetësim kolosal. Pse gaburon, nuk ka kriminal të lindur, nuk lind kriminal bëhesh në familje. Atëherë çfarë ka ndodhur? Ajo që ka ndodhur është kjo. E para njëherë familja ka humbur sensin e edukimit të njerëzve dhe të formimit human të tyre. Familja është dhënë e tëra pas sigurimit të kushteve materiale, në garë për sukses, në garë për para, në garë për mirëqenie, të verbuar nga ana materiale, të mbytur nga materialiteti i gjërave për sa më shumë luks, për sa më shumë qejf. S'është gjë e keqe kjo, profesor, që ti garon për të rritur. Jo, unë jam dakord. Haron disa elemente të tjerë moral. Unë jam i prirur sepse edhe në thelb e dua shumë filozofinë individualiste, e dua shumë individin e suksesshëm dhe të fortë, që arrin gjërat. Po vetëm ka një gjë që nëse ti familjen e humbet kohezioni social dhe nuk shikon që brenda familjes sënde po rriten përbindshme e vegjël që nesër do bëhen kriminal, nëse ta shikojnë modele të shtrëmëruara, kjo është e para. E dyta, po marrim shkollën, bën shumë pak për formimin human të nxënësve, bën shumë pak. Jam i bindur që me gjithë përpjekjet që bën për formimin kulturor të nxënësve, po nuk duhet vetëm të zhvillohet nga pikpamja intelektuale e njeriu. Mund të jesh i kulturuar dhe mund të jesh kriminal. Nuk është argument kultura për të mos qenë kriminal. E kemi gabim. Është pikpamja iluministe. Ka vdekur kjo pikpamje. Mund të jesh shumë i ditur, mund të dish edhe keni parë. Dhe një kulturuar i vret, profesor. Edhe vret dhe i kulturuar nëse nuk është i formuar shpirtërisht, duhet të them. Nëse nuk ka një qenie humane. Po sa kemi parë në kriminal njerëz me formim akademik të jashtëzakonshëm në përbot dhe bëjnë krime nga më monstruoze. Dhe treta, nëse duam ta frenojmë krimin, nëse duam dhe duke u nisur nga fakti që në disa arsye është i lidhur me anën shpirtërore, presim shumë nga institucionet fetare, presim shumë nga feja. Feja në Shqipëri ka fatin e madh që ka 3 fetë më dha, 3 të cilat për fat të mirë bashkëjetojnë dhe që kanë një funksion sui generis që nuk e ka asnjë institucion tjetër, formimin shpirtëror të njeriut. Jam i bindur që ata njerëz, sepse natyrisht nuk them se janë gjithë fetarë, që të kuptohemi ka laik, 40% e shqiptarëve besojnë sipas raporteve të departamentit të shtetit. Po s'është pak, nuk është pak, janë 40% që shkojnë në institucionet e kultit. Vrasjet ata 60% i kanë bërë profesor. Cilët 60%? Ai 60% që besojnë në që nuk besojnë. Që nuk besojnë. Nuk jam dakord me këtë gjë. Jo, s'është vetëm ajo. Jo. Unë mendoj që jap një rast edhe që besimi, edhe ata besimtarët vrasin. Edhe ata vrasin. Shiko, ne kemi nevojë, feja ka pjesën e saj dhe mund të ndikojnë në formim shpirtëror. Por ne që jemi laik, ne duhet të kemi cilësitë humane, disa cilësi abstrakte duhet të ketë njeriu dhe prandaj dhe është ky debat i madh. Nëse te njeriu do formojmë që të jetë human, tolerant, i mirëkuptueshëm, të di të komunikojë, të hap rrugë tjetrit, të bashkëpunojë me të, jam i bindur që nuk do bëhet kriminal, kurse ne kemi zënë rrugën kryq njëri tjetrit. Profesor, drejtësia e ka ndihmuar në këto 24 vjet
krimin apo çai ka bërë se në drejtësi të fortë shtylla me dobët e shtetit shqiptar është drejtësia, thon raportet ndërkombëtar. Ju juristët nuk keni qejf ta dëgjoni këtë, po është që kemi të profesor. Tash varet se për çfarë çështje flasim, nëse flasim për çështje penale, flasim për çështje civile. Drejtësia ka disa element. E gjen juristi në fushën penale ku po flasim kemi disa aktor, kemi aktorin e policisë kriminale, kemi aktorin e prokurorit, kemi edhe aktorin gjykatën. Unë marrë shkas nga ajo që filloi zë dëshira që fillim. Edhe u ktheva në retrospektiv tek përgatitja e atyre që sot quhen oficerët policisë kriminale ose të hetusit. Keni fjalën për vendin e ngjarjes që tregoi Tleva? Po për vendin e ngjarjes të Tleva, po më kujtuan dhe shumë çështje të tjera që kam ndeshur gjatë punës time si ish punoj si prokuroris, si avokat i popullit, si avokat privat, si pedagog, literaturë. Po dhe nga një oriti kemi në kultura përgjithshme që shikojmë emisione të ndryshme. Problemi i parë është që për vrasjet, për krimet përgjithësi, krimet do ketë sa është shoqëria njerëzore ka patur, ka edhe do ketë. Si parashikues. Tu është problemi çfarë bën shoqëria dhe shteti, që është rregullatori i shoqërisë, për t'i parandaluar këto. Pra, këtu është gjithë problemi. Dhe roli i shtetit është në shumë fusha, është në fushën ekonomike, sociale, kulturore, por është shumë edhe në infrastrukturën juridike, ku nuk kuptoj legjislacionin dhe punën e institucioneve që merren me kriminalitetin. Pra, kur flasim për krimin radh parë, aktori parë është ai që merr njohuritë e para për krimin. Është policia kriminale, e cila, sidomos në krime të kësaj natyre, elementi parë është hyrja në vendin e ngjarjes. Tani, unë me mendimin tim personal, po edhe nga dëgjoj nga shumë juristë të tjerë, është se ne kemi mangësi shumë në formimin e oficerëve të policisë kriminale, të cilat ose nuk dinë, ose ata që dinë i prishin provat me qëllim për të mos u zbuluar autori ose edhe për ta ndihmuar autorin. Kjo është më kriminale se vetë krimi. Kjo është shumë më kriminale, unë do të rekomandoja zoti Roland, sepse ti ke vlerësimin maksimal edhe si gazetar investigativ, që në të ardhmen të përgatish disa emisione në këtë cikël. Nëse do që të vesh gjërat edhe në fushën e drejtësisë, unë gjej shumë edhe për reformat që po bëhen e do të bëhen, po askush s'po dëgjoj ku janë pikat se ku do bëhet kjo reformë në drejtësi. Nuk e di masë shpreh dhe mendimet e kolegëve të tjerë. Po? Të bëni një program edhe të ftohen njerëz cilët kanë eksperiencën, përvojën e dur, dëshirën e duhur për të rregulluar gjërat, sepse këto gjëra nuk mund t'i bëjnë politikanët. Nuk mund t'i bëjnë politikanët. Po ata vën vulën, profesor. Ore, politikanët më të mençur janë ato që dëgjojnë specialistët. Nëse ne do pretendojmë se juristët më të mirë dhe janë ata politikanë që janë, fjala vjen, në postë drejtuese, në drejtësi apo në komisionin e ligjeve, unë ja them hapur që do gabojnë. Ashtu. Po ata i marrin vendimet, Po unë nuk po them që mos i marrin vendimet ata. Unë po them që ata duhet të thrasin dhe të mbështeten në mendimin më të mirë, më të kualifikuar, më profesional, më me përvojë për ato gjëra që duhet bëhen mirë në Shqipëri, nëse ne duam të ecim përpara. Nuk kam asnjë lloj xhelozie, mendoj se po shpreh me modestinë më të madhe mendimet e mia. Pra, mos futemi në këtë. Po do të rekomandoja që ta fillojmë aty ku e lam. Pra, nëse flasim për vrasjet edhe për krimet, në radhë parë ai që ndeshjet i pari është policia gjyqësore. Mendimi im personal, policinë gjyqësore ne kemi të paaft, ose nuk kemi përgatit një polici kriminale gjyqësore e cila të njoh mirë teknikën e hyrjes vendin e ngjarjes dhe në përgjithësi teknikat kriminalistike. Unë me sa di unë kam qenë drejtori Institutit të Rendit Publik ose Akademisë Policisë. Po qysh në atë kohë, çik më vonë u prishën edhe përgatitja e programet policisë. Pra, ishte dhënë shumë më tepër, si thush, rol dhe është bivlerësuar shumë teknika. Pra, përgjimet,
filmimet e tjera. Në një kohë që në këto lloj krimesh, pra krimet që po flasim këtu, nuk janë këto, sepse sa ndodhin vrasja e marrin, e krijojnë kushtet për të bërë një përgjigje kështu. Në një kohë që provat janë për vrasje janë në vendin e ngjarjes së dashur. Çfarë tha ajo gazetari? Shkojnë në vendin e ngjarjes, gjeti kjo prova. Edhe ngjarje bujshme. Qa mund të presësh në këtë kohë që të gjendesh autori kur policia i ka pas provat të ty nuk ka mbledhur. Në kohë që sot janë kushtet, që po të kqyret mirë vendin e ngjarjes edhe me qimi me floku, edhe me pështym, apo jo, mund të gjesh autorin nëpërmjet atë dënëse të tjera. Prandaj mendimi im është që ne nuk duhet ja hedhim fajin se kur thuhet drejtësia më herë drejtohet vëmendje ke gjykata. Pra, qofse policia nuk e ka bërë dosin të plot, e ka lënë me mangësi profesionale. Prokurori po kështu nuk i riparon gabimet. Ose s'ka fajda herë se nuk mund të riparoj gjërat që bëhen. Qofse shkon te gjykata dhe ne do themi ngjarje e kopshme, vrasje e dhunshme, akuzohet X sepse s'u dënoi gjykata. Zotëri, gjykata ka standarde sot. Edhe po të dënoj gjykata, është gjykata kushtetuese. A unë pash për shembull aty, edhe prandaj e shënova, ngjarja e ndodhur në Kuçov, ku 3 veta u vranin familja u akuzua vllai. Në atë kohë u tha sukses i madh se për 3 ditë policia e zbuloi autorin. Doli blof sepse gjykata kushtetuese para 2 vjetësh e shpallit pavlefshëm gjithë procesin. Sepse ishte vërtetuar që ai kishte pohuar në dhunë. Kishte një seri shkeljesh procedurale të cilat e bënin të pavlefshme. Edhe sipas asaj policia kishte mbështetur ato në dhunën, vetëm në pohimet e personit. Pra, nuk përputheshin me provat e tjera të vetëm të ngjarjes. Është dhënë e filmuar pamja e dëshmisë së këtij që po unë e kam vrarë ti. Kujtohet e Leva? Kështu që rasin e Kuçovës. Unë desha me këtë rast të jap mesazhin që roli i shtetit është shumë i madh. Dua ta theksoj edhe këtë se nuk po zgjatem shumë, dhe lëm hapësirë edhe kolegëve të tjerë. Unë mendoj që këto 2 vjetët e fundit është bërë mirë, sidomos në ndryshimet e kodit penal me ligjin 23/2012 e me ligjin 144/2013 në ripërcaktimin e mjaft figurave dhe të llojeve të dënimit të veprave penale, qoftë në rritjen e masës së dënimit nga 25 vjet në 35 vjet, ose në futjen në kodin penal përfshirjen në zgjerimin e hapësirave për të ndryshuar anën objektive, subjektive ose subjektet e veprave të ndryshme penale që nga përvoja këtyre 20 vjete kanë mbetur të padënuara ose autorët kanë përfituar dënime të ulta ose të pameritura në një kohë që duhet që për këto lloj veprash të kishte një kualifikim më eksakt. Pas aty të dytën ose të tretën, për shembull çështën e Remzi Hoxhës, për shembull. Me bazën e çështës së Remzi Hoxhës, në 2013 është formuluar në kodin penal dhe vënë eksakt ashtu siç duhet ishte çështja e rrëmimit të personit nga autoritetet shtetërore e tjerë, pra është plotësuar dhe ajo si thush elementi në kohë që ka pas diskutime se njoh mirë atë çështje edhe për faktin se për çfarë duhet të dënohen personat të cilët e kanë realizuar atë vepër. Zonja Çobani, 6400 thash të vrarë 1110-2014. Afro 2000 për këta janë në burg autor për vrasje. Kemi 150 persona që janë në burg të dënuar me burgim të përjetshëm. Tani, a është ky raporti real i krimit me atë që bën drejtësia, sipas jush? Tani sigurisht vetë shifrat janë shumë domethënëse dhe tregon një realitet shumë alarmant. Megjithatë, mua duhet që të vazhdoj në këto shinat e bisedave që ushtruan si nga profesor psikolog edhe profesori këtu, njëkohësisht edhe nga zonja Dëshira, unë duhet ta shikoj në një këndvështrim tjetër krimin, sepse u fol shumë nga ana profesionale. Por juve më besoj që objektin tuaj nuk e keni për faktin profesional, e keni si është mundur që këta njerëz arrin të bëjnë krime të tilla. Sakt. Dhe natyra e krimit,
Nuk jam thjesht për vetë faktin që profesori thaj që është demokratizuar shumë dhe ka marrë alternativa të ndryshme. Por jo, unë e shikoj një këndvështrim tjetër, duke e parë vetëm tek femra, sepse femra shqiptare sot ka marrë një forcë, pra nga jo e mbyllur afare e cila ishte gati dhe pa vlerë dhe pa vlerësuar brenda një familje, sot ka marrë një prioritet, pa diskutim, është bërë disi dhe e pavarur, po ka marrë edhe këto ngjyrimet e një force ekstra dhe burrore. Pra, edhe një burr ndoshta do ta kishte shumë të vështirë të vriste të 3 fëmijët e tij, jo më nëna që i bën. Tani, unë dua të referohem thënies së ministrit italian në momentin që u mor vesh ky rast makabër. Pikërisht, 1 orë mbasi është thënë nga mediat italiane kjo vrasje, ai ka dalë ekskluzivisht në një konferencë për mediat dhe ka thënë që kjo zonjë, pa bërë të gjithë këtë procedurën që u përmend tani nga profesori, dhe besoj që Italia si nëna e drejtësisë botërore e di mirë procedurën, por atij i doli ndoshta edhe nga zemra dhe nga shpirti si një qytetar shumë i civilizuar, tha kjo grua nuk ka për të dalë kur nga burgu. Pra kjo do futet dhe nuk do dali kur. Pra e konsideroi një monster të niveleve të cilat ai nuk mund t'i përcaktonte dot. Dhe ishte herë e parë, sepse edhe ky koment u fol gjatë nga gazetaria italiane, që si është e mundur që një ministër drejtësie paragjykon deri diku, bravo, jep drejtësi. Por ishte kaq emotiv fakti, sigurisht. Pra, me këtë dua të them që edhe një realitet europian ndaj të cilit neve tani duam t'i afrohemi dhe të bëhemi pjesë, i japi modelet të kësaj natyre. Këtu unë dua të nxjerr një element tjetër, atë të drejtës jetës, që me të drejtë u tha që është nga elementet më sekondar të shoqërisë shqiptare. Është nga ata të cilat është prioritet për Evropën që ne duam tym, në Shqipëri është e pavlerësuar totalisht. Pra, nëse ti flet për të drejtën e jetës, njerëzit gati dhe qeshin. Dhe kjo çfarë ka të bëj, dhe ju bët shumë mirë me rezumen e këtyre vrasjeve, që ne kemi një memorie sociale tepër të shkurtër. Jam e bindur që juve i keni nxjerrë këto dhe gjysma e këtyre krimeve është haruar, se çfarë bën dhe media vet. Media i jep, i transmeton në momentin e parë dhe janë shumë të rralla rastet që ju i keni shkuar deri në fund. Më thoni një rast, sikundër dhe ky që përmendi profesori, dhe juve nuk e keni thënë. A di pse? Se del tjetër është ajo që thotë Tleva. Del një tjetër që vret 3 fëmijë në Itali dhe ajo duket si ngjarje koti pastaj. Më vjen keq. Kujdesi i medias duhet të jetë i një llojit, i ekuilibruar kundrejt çdo lloj vrasjeje dhe krimi për të cilin neve po diskutojmë. Sepse dalim tek modeli, pra do ndërtojmë modele neve për këtë shoqëri, për këtë qytetari, për këtë kulturë, për këtë edukat që duam të metojmë, modelet kush janë? Është sigurisht parandalimi, por mbi të gjitha dhe dënimi. Pra njerëzit duhet kuptojnë që nëse ti ngre armën, godet, vret dhe merr jetën e dikujt, patjetër që ligji do të veprojë. Por nëse ti jep vetëm momentin e parë, autori ka ikur në drejtim të paditur, jemi në kërkim, jemi në hetim dhe mbas 2 ditësh ngjarja zhduket, po demotivohet krimi, puna është tendenca është sepse duhet i jepet dhe dënimi. Pra ne duhet jemi para rastit. Ne kemi rastin që tha zonja të Durrësit, apo jo, e cila e zoti Dajti. Po është e pafalshme për drejtësinë shqiptare. Si është e mundur që ky njeri akoma nuk dënohet? Po si është e mundur që ky ka guximin dhe kurajon duke dalë përpara gjyqtarëve dhe duke i kërcënuar deri tek fëmia? Ku e gjen mbështetjen? Domethënë krimi i këtij vendi që flet me zë të lartë, duke vrarë 4 djem dhe duke krijuar dhe fatkesi, ju e dini që njëri nga policët ka pasur dhe fatkesi familjare, ka pasur humbje në njerëz, pikërisht nga kjo traumë. Tani, si është e mundur? Mund të themi 5 viktima? Po. Atëherë, si është e mundur? Dhe nuk dim sigurisht se si janë gjendjet e familjeve tjera. Nuk e dim fare. Pra, ne nuk duhet merrim vetëm media. Kjo është shumë e saktë. Atëherë, ku është media këtu? Ku është sensibilizimi? Ku janë modelet e kësaj shoqërie? Kush është modeli? Ai që thot media që u ngrit Dajti dhe kërcënoi gjyqtarin? Për mua kjo është fatalitet. Jo, media. Ky është fundi. Po ky është fundi i një drejtësie. Atëherë, ky gjyqtar që gjendet i kërcënuar përballë një njeriu i cili ka bërë një krim të tillë dhe jo vetëm këtë. Më thoni që si mundet që ai të arrijë, sepse mbi të gjitha, të gjithë
gjyqtarët, juristët, avokatët, janë qytetarë, janë njerëz. Kanë familjar, kanë fëmijë, janë të prekshëm. Mediatike të transmetimit të krimeve do parë me çik kujdes, sepse kam Jo, profesor, të ndjekjes në gjykim flas. Dakor, po ka nga njerë, për shembull kam përshtypjen që kjo telendima që them unë nga njerë, kjo mënyra që media duhet ndihmojnë në një proces saktuar siç është dekriminalizimi i shoqërisë, pra në këtë betejë dhe media pa diskutim është një artillerie e madhe në këtë proces dhe mund të ndikojë shumë. Po ka raste kur kjo telendima ose kjo mënyra si interpretohet, si pasqyrohet, apo si ndikon nga njerë dhe jo mirë. Sepse, pse? Jo në shumicën e rasteve ndikon mirë, nuk e diskutoj, sepse në fundit atë detyrë ka media të pasqyrojë realitetin. Po kam përshtypjen nga njerë të krijohet një lloj zymtie që pasqyrimi i tyre... Se je përgjigje atij realiteti që s'duhet t'i jap. Duhet ta nis. Po pra zbardhjen. Kam përshtypjen, por problemi është që e mbyll gjykimin sepse gjykohet vetëm media. Por, nga ana tjetër, për të vazhduar pak, nëse më lejon, linja që duhet ndjekmeta sigurisht që është e domosdoshme, për arsye sepse pjesa fundore, gjithë problematikës është drejtësia dhe modelet që duhet t'jap drejtësia është dhe një model për shoqërinë. Tani, nëse ne nuk do kishim media, do ishim sipas asaj teorisë së kalit, që ajo që trongëllit atëherë konsiderohet sikur kali ecën në rrugë, por ndërkohë që kali ecën dhe në rër apo në tokë dhe sigurisht që bën kilometra të tërë. Por për sa i përket drejtësisë, mendoj që është i vetmi autoritet publik që në këtë kohë që jemi ne tani, nuk ka një presion llogaridhënie, qofse ekzekutivi dhe kuvendi si autoritete publike, treshja autoritete publike, kanë llogaridhënien publik kur përballen me të drejtën e votës, në dilemën që kemi ne sot për drejtësinë, cila është dilema? Pjesa që ose do t'ja lëm politikës në dorë, dhe media instrumentalizohet nga politika dhe merret media gjithë me kronikën e zezë dhe nuk merret me problemet që kanë shqiptarët, që në mënyrë indirekte i prodhojnë këto. Ka probleme të mëdha se sa kronika e zezë. Ose nga ana tjetër çfarë do bëjmë? Do t'ja lëm drejtësisë këtë sistemin korporativ të ngushtohet, të shpëndajë favorin në një oligarki demokratike dhe ku ishim drejtësia përballet me fenomene që individi ishte i pafuqishëm përballë tij. Mendoj, më falë, se besoj që do të bënim me që debat mbi këtë tematikën. Patjetër me debat që bëhet të shihemi në gjyq me një notë. Me të drejtë thot që është drejtësia e cila ajo flet dhe jep fjalën e fundit dhe verdiktin përfundimtar. Por besoj që këtu nuk jemi thjesht për gjykuar drejtësinë, të paktën sot. Besoj apo jo? Landi, ne jemi për faktin që si është e mundur që kemi qytetar, ardhura nga prona. Qytetar, më fal, vin nga institucionet shtetërore dhe drejtësia. Në qoftë se vetë gjyqësia sot që është një institut i mirë pranuar, është burim krimi në Shqipëri, unë nuk do të bashkohesh është plagështim me mosveprim. Është plagështim me mosveprim, me zvaritje, po, dakord. Unë flas që ta qytetarë të cilët arrin në këtë makabritet e krimi, të cilat përfshin kryesisht dhunën në familje, për mua ky është një fenomen i cili duhet jetë si burim studimi i psikologëve, por nga ana tjetër dhe drejtësia duhet jetë shumë e kujdesshme të shikojë të gjithë faktorët. Unë dua të pyes, si është e mundur një nën të ngrej thikën dhe të vrasë 3 vajza? 90 herë të qelluara. 90 herë të qelluara në përleshje biles, në përleshje me vajzën e madhe, se u tha nga mediat italiane i kanë bërë një pasqyrë dhe panoramë të jashtëzakonshme. Dhe ajo grua, nëse ju e pat, ishte një grua me të dhëna fizike të jashtëzakonshme, një femër shumë e bukur. S'do më thënë gjë kjo jeni. Jo, dua të them që ajo nuk do të ishte një femër e cila të kishte pasur probleme. Të them sepse nisemi dhe nga ajo që një femër që ka disa probleme kështu edhe fizike, ndoshta do të ishte dhe me më emotive për të kryer nga divorci, sepse këtu në rast ishte divorci, pra lënia nga bashorti dhe shpreha e gjithë i inati ndaj vajzave. Por ai ishte një femër shumë. Mos e shikoj estetikisht dhe formalisht, tash. Femrat e bukura janë dhe femrat e shumtuara janë. Pikërisht për këtë them, pra që krimi nuk njeh as formë, as përmbajtje, as kulturë, as intelekt. Pra krimi ndodh. Dhe kjo u them ky denatyrimi që po i ndodh, ja pra çfarë po ndodh. Ja çfarë po ndodh. Është e tmerrshme. Ky denatyrimi i njeriu të sotshëm që po ndodh, është një proces real. Sepse kjo nëna më fal, pse s'vrau veten? Po sigurisht, të vriste veten. Ne ndodhemi përballë me situate ku ka shpërfytyrime të tmerrshme të njeriu, denatyrime të njeriu, atë që thash shumë pak përpara, do të thotë që së fundit njeriu nuk ka ndonjë ndryshim të madh, vetëm që është qenie racionale, që është e arsyeshme dhe bën veprime të kontrolluara, ditë vetë përmbahet, ditë dalloj kush është fëmia, kush është nëna, edhe krimet, që nga krimet deri te krimet seksuale, të themi të incestit, të formave të tjera. Ky është njeriu që njeriu ka aftësi t'i dalloj.
këto lloj denatyrimesh, fakti që njeriu po del nga shtrati i tij është dru i shtrëmbët njeriu. Këtë ka thënë Kanti me kohë, dhe me këtë njerit shtrëmbët që është dru i shtrëmbët nuk mund të bësh gjëra të drejta. Prandaj ka faktorë të tjerë që duhet ta. Shqiptari është shumë i shtrëmbët? Njeriu ai është gjerman, pastaj ka thënë për gjermanën, pastaj janë ata më të shtrëmbët. Ne mund të jemi çik, po sidoqoftë, por nëse ka thënë njeri, po edhe ne pjesë këtyre jemi. Dhe ç'është e vërteta, e kemi treguar veten që ky proces i denaturimit tek ne është shumë i thellë, është i pakontrolluar. Ky njeriu i sotshëm shqiptar që u bë kaq i fortë, që nuk ka forcë ta vetë përmbaj veten. Ky njeriu që ka nxjerrë dhëmbët, ky njeriu që e konsideron tjetrin si send, e vret për qëllime utilitare. Edhe pastaj thotë krimi u bë për çështje pasioni, pastaj u bë për çështje varfërie, pastaj u bë për çështje tradhtie, që po them që është nga krimet më të shëmtuara që kemi në shoqërinë shqiptare, dhe nuk tregojnë se jemi dinjitoz. Janë turpe sociale për shoqërinë tonë, të vrasësh për çështje ku diun deri, e para duhet të ripërkufizuar gjërat. Unë e them gjithmonë. Ai që e vrau, ai burri, është kriminal dhe viktim, ky i atij fshatit që vrau vajzën që ishte shtatzan. Dibër. Po, në Dibër. E vrau dhe doli para gjyqit dhe tha e vrava se nuk duroja dot turpin e fshatit. Imagjinoni tirania e opinionit tek ne është e tmerrshme. Pra ai bën krimin jo nga vetja, po imponuar nga opinioni i fshatit se nesër mëngjes do t'i vënë damkën tek shtëpia. Tani këta njëri e bën nga opinioni, njëri e bën se s'kontrollon dot pasionet. Njëri e bën se thot tradhtia, se edhe termat i përdorim keq. Nuk themi ne, po thojë mungesë besnikërie bashkëtorë, zotëri dhe shkondaj. Pse duhet ta vrasësh? Ti njeriu tjetër. Ti nuk e ke pronë, nuk e ke pronë. Gruaja nuk është sklavja jote, shqiptari vazhdon akoma thotë, është gruaja ime dhe unë mund të bëj ç'të dua me të. Kjo është vajza ime, thot ajo, dhe mund të bëj ç'të dua me të. Ajo i thot ti nuk do shkosh në pub, ç'a ishte ajo, në ekskursion, se nuk të lë unë se unë jam pronarja jote. Po në këto rrethana, nga njëra anë kërkojmë të ndërtojmë shoqëri të lirë, liberale, duam të vëmë në qendër individin, me të drejtat e tij humane, me atë që u theksua, me të drejtat e tij integrale që u than këtu, dhe nga ana tjetër duam të vëmë korniza këtej paternaliste, këtej konservatore, këtej opinion i deformuar totalisht, po domosdoshmë do vinë krimet. Prandaj ne duhet mendojmë çfarë duhet bërë për të parandaluar krimin. Sepse mua nuk më intereson hiç të bëj gjykata pastaj ndashta bëj çfarë doj ta dënoj me burgim përjetshëm. Sa para bën të merresh me pasojën? Çfarë do bëjmë për ta përballuar? Dhe që ta përballojmë do të thotë duhet ndryshojmë disa gjëra që janë thelbësisht konceptuale dhe ngulkëm te kjo gjë. Ne nuk mund të ndryshojmë praktikat e krimit, as intensitetin e krimit, as gjerësinë e tij dhe përhapjen e tij në shoqërinë tonë, nëse nuk bëjmë një betejë të fortë mediatike, juridike, sociale, në arsim etj, që njerëzit të ndrojnë optikën, mendjen me cilën i shikojnë gjërat për të mos bërë krimin. Një sekond për sa tha profesori. Në Shqipëri, në Tiranë, dhe kur them në Tiranë, nuk besoj në pjesën tjetër të Shqipërisë. Unë nuk dëgjoj as në shkollë, as në zyrë, as në familje, as në shoqëri. Të lutem, më falë, falemderit, e kemi, unë kam spaku një dekad që se dëgjoj, dhe çdo ditë që shkoj në shkollat 7 vjeçare, 9 vjeçare, apo të mesme dhe më shumë, shikon një rini e cila minimalisht këto norma që imponojnë edukat, që imponojnë zbutje të një shpirtit, që imponojnë respekt për njeriun, që imponojnë rregullin e shoqërisë, janë të shuara. Kjo është minimalja aja e asaj që... Po bëjnë jetë zbrazur, të rinjtja, ky është problem, bëjnë një jetë të zbrazur të rinjtja. Duke përgatitur për emisionin, lexova një postulat shumë interesant zonjë, dhe kjo lidhet me pyetjen që unë doja të drejtoja, po nga regjia më bëjnë shenjë për publicitet dhe kthehemi sërish. Publicitet. Faleminderit, kthehemi sërish në studio. Zonja Subashi, duke përgatitur për emisionin, lexova një postulat me vërtet që më bëri shumë përshtypje. Parandalimi i krimit fillon në familje. Dhe ishte një tabel e vendosur në disa institucione, natyrisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës, atje janë kjo pjesa e këtyre gjërave është pjesë edhe e programit arsimor. Çfarë do thosh për këtë? Sigurisht që edhe historiku i Shqipërisë kështu është. Familja ka qenë bërthama e edukimit familjar, shoqëror, të brezit
ka funksionuar, ka qenë një bërthame fort në gjykimin tim. Tradicionale shqiptare ka qenë shumë fort. Moderne është më mirë, po ka problemet e vetë, edhe familja moderne, se kemi filluar, se të prema pak fjalë. S'ka problem për Një pjesë e gjërave për krimin janë të lidhur edhe me tipologjinë e familjes moderne, me këtë jetën e vetmuar, me këtë individualizmin familje, pa kohezionin familjar, pa biseda etike familjare. Po ta harrosh, pastaj thua, si u bë djali im kriminal, si ka mundësi? Unë burë grua njerëz normale, tjere, po më aty të është bërë kriminal, se kanë ndënjur vetëm, mbyllet në shpinë vetmin e tij, fillon deformohet personaliteti i tij, mban lidhje, shikon vetëm gjëra të përbindshme nëpërmjet rrjeteve sociale apo nëpërmjet televizioneve, dhe pastaj një ditë prej ditësh ti pson shokun e papartit, djali yt është kriminal dhe ti duhet pranosh kostën e madhe që je i babai i një kriminal. Dhe për ta vazhduar tek bërthama e familjes, pa diskutim, ashtu siç tha dhe profesori, shumë e rëndësishme është edukata që merr fëmia në familje dhe në shkollë. E gjithë shoqëria. Pse duhet na thonë ne kryediplomati amerikan, act now. Vepro tani shoqëria shqiptare, se shikon që në shoqërinë shqiptare ka filluar një deformim. Unë duke më bërë ftesën Roland për këtë emision, klikova në internet lidhur me shifrat e krimit, dhe më rezultoi, mund mos t'jenë shumë të sakta, mund t'jenë të parafërta, që në Amerikë, për shembull, për 100.000 banor, krimi i vrasjes ishte për 1.5 njerëz, ose 1.5 njerëz e përkthyer ndryshe, kuptohet për 100 vjet si bëhen llogarit. Në Europë nuk shkonte më shumë se 2.5. Marë Europën në tërësi, jo shtetet veçanta, sepse nuk i kam këto formulare. Në Shqipëri kishte një kurbë të çuditshme. Sigurisht kurba më e madhe ishte ajo e vitit 1997, që shkonte në 18 vrasje në 100.000 banor. Po nga 1.5, që është Amerika, apo 2.5, që është Europa në 18, është një shifër që e tregon numri total që juve sapo e publikut, dhe që kjo kurb për çudi vinte nga 2003, 2005, 2007 me zbritje, 2009 me zbritje, 2011 ishte me ngritje. E them këtë fakt që ka ardhur momenti që para kësaj gjendje sociale, shoqërore, të krimit në Shqipëri, vlen që shteti të marrë përsipër një studim për të gjetë në radhë të parë shkaqet e vërteta, jo shkaqet të thëna kështu rutin, siç po i them unë sonte, siç i perceptoj unë sot, por duke i marrë raste dhe analizuar një për një pse ndodhi, kush kategori krimi, pse favorizohet kjo kategori krimi, diagnozat diferenciale diagnozat të diferencuara për kategori të ndryshme. Pse krimi në familje mori zhvillim në 10 vjeçin e fundit? Sepse kjo familje tradicionale me këto norma ka ekzistuar edhe më parë. Kush janë shkaqet? Nuk janë ato ekonomike tërësisht, si tha dhe profesori. Si janë? Janë. Bindet se është kjo zë. Unë mendoj se kjo duhet bërë në një grup pa tjetër të çështjeve sociale, të çështjeve të drejtësisë, të çështjeve të rendit dhe të organizimit të shtetit për të pasur në dorë situatat para se të mbrim tek krimi. Gjithkush nga ne konstaton që kemi një traumë psikologjike të komunikuarit me njëri tjetrin. Ne kemi shumë nga ato vrasje që për shkak se parakalove në mënyrë të gabuar, kanë nxjerrë pistoletën i ka marrë jetën, pa asnjë shkak thelbësor, për një shkak banal. Pra duhen disa studime për të thënë që 1, 2, 3 janë emergjente për të ndryshuar këtë situatë kriminale. Për nga situata kriminale, unë kam studiuar, apo kam vëzhguar, se studim është fjalë e madhe, që sigurisht janë hapat e zhvillimit shoqëror në Shqipëri dhe janë element kriminal që kanë funksionuar në Italinë e Jugut rreth viteve 70-75 për nga lloji i krimit, qoftë krimi i vrasjes, qoftë krimin për nga mënyra se si organizohet. Ne nuk flasim sot
për një krim që është më i sofistikuar, sepse kërkon një organizim dhe një përpikmëri më të mirë të organizimit shtetit për ta... Sa vrasje kemi të biznesmenve për konkurencë tregtare apo për arsye të tjera? Shumë ka. A lidhen këto me një detyrim të shtetit apo me një lidhje më të hollë të fijeve, siç kanë ekzistuar, unë di teorinë italiane të viteve 70 që duhet të studioj shteti apo strukturat që merren me këtë gjë. Pse ka ndodhur? Pse ka ndodhur? Arsyet, shkaqet. Arsyet, shkaqet. Pse ka ndodhur? Kur ka ndodhur? Arsyeja pse ndodhi? Kush ishin lidhjet dhe kush ishin pasojat e veprimeve që sollën këtë krim? Po nuk u bë analiza e këtyre pyetjeve që ne juristët i kemi bërë në shkollë si byzylykun e artë të profesionit të një penalisti, ne nuk do të dalim kur në shkaqet e vërteta për të bërë një shoqëri që të shkoj drejt uljes së kriminalitetit. Kleva, e tha pak profesori, dhe nuk e di, Edmondi më duket, që edhe media, po të mos i nxjerrë media, ose kur i nxjerr media, shtohet ajo dëshira për të vrarë. Unë se besoj fare se... Ka një ndikim, ka raste, tha profesori, po unë e kam dëgjuar nga tjerë, edhe miq, edhe koleg, edhe sidomos politikan. Dgjoj, ju jepni vetëm kronikë të zezë, dhe unë duke qenë dhe vetë gazetari që kanë dalë në kronikë e zezë, e kanë vuajtur këtë. Cili është mendimi e kemi menduar dhe në rrjethe shoqërore. Dhe e kemi diskutuar. Dhe e kemi diskutuar që ka pas disa raste që kishte shumë vetvrasja. Do të thonë gati çdo ditë dhe kryesisht fëmijë. Dhe thonim me vetëm ose kemi ne fajin që po i publikojmë këtë ngjarje. Si e ke bindjen e Kleva? Mendoj se jo, nuk ka lidhje. Domethënë ai njeri që e ka ndarë mendjen të vras veten ose të vras dikë, si dolin media, si mos të dalë, ai do e vras veten. Ose do vras personin tjetër. Ka raste kur bëjmë estetizim të vetvrasjes ose rasti i eksplozivit, që edhe këto e mendonim mos po i shtym në media që e publikojmë dhe ditë për ditë kemi nga një rast eksploziv. Ka një problem. Për shembull, ka raste kur sidomos për vetvrasjen, me që soni vetvrasjet, unë vetë personalisht nuk kam qenë dakord që vetvrasjet të shkruan ose të bëhen lajme. Po për shembull, nëse ti ajo që unë e quajm estetizimi vetvrasjes, domethënë ta bësh vetvrasjes fenomen të bukur. Nëse ti thuaj për një letër erotike, për një kështu se u prish me... Besoj që t'jetë... Ka raste dhe fillon... Kam vënë re... Të loj gjithmonë shije të hidhur, vetvrasja të besoj shien më të hidhur të mushme, njeri të arrit të vari veten... Jo, shije tek moshatarja, tek ajo që... Po besoj tek të gjithë. A ndikon media, profesor? Media ndikon pozitivisht dhe unë mendoj që jam i bindur që është një element pozitive. Media është pozitive. Absolutisht. Megjithatë duhet me qenë e kujdesshme në interpretimin. Si do ta shkruaj, do ta shkruaj. Ka media është edukim. Unë e di që ka gjëra që duhet i shkruaj dhe ka gjëra që nuk duhet i shkruaj. Landi ka etikë profesionale diku. Duhet ta shkruaj me vetvrasje. Landi ka etikë profesionale. Duke shpjeguar ka etikë profesionale mediatike, ju keni edhe juve një rregullore të brendshme në të cilat ju jepen deri nuk e di se si veproni. Kodi etikës po diskutojmë fakultetin e ne, dim se bravo, edhe besoj që duhet ta vini edhe në praktik, sepse jo për çdo element të një vepre penale juve mund dilni dhe të publikoni. Pra nuk keni të drejt ju që të hyni në analizën profesionale. Pra jo me çdo element të veprës penale të një ngjarje të caktuar, ju keni të drejt të hyni. Ju hyni nga ndonjëherë në disa analiza, të cilat gazetari i cili bën, gati bëhet qesharak, sepse bën gafa të cilat realisht ai dhe nuk di të interpretoj. Pra shkon në një vend ngjarje, shikon, tani flasim për një rast i cili ka qenë shumë sensibël. Me këtë rast unë po rikujtoj një kolegun tim, pra ish deputetin Sokol Uldashi. Unë kam bjerë një humbje shumë të madhe me vdekjen e tij, pasi ka qenë një nga kolegët e mi për vite me radhë, dhe e kam ndjekur hap pas hapi median në atë natë të errët të nëndorit të vitit kaluar. Dhe çfarë thonte një media, nuk thonte një media tjetër. Çfarë element është përmendë njëri, nuk përmendte tjetri. Filluam me 2, dolën me 3, përfundon me 1, vdiq, nuk vdiq, jo. Dëshira, më vjen keq, neve hymë në sensibilitetin e familjarëve, të fëmijëve, të prindërve, të cilët këtë
njeri e kanë burr, e kanë baba, e kanë fëmijë. Pra, duhet bëjmë të kujdesshëm. Vetë ngjarja është makabre, vetë ngjarja është e rëndë. Kur ti jep edhe element që rëndojnë figurën individuale të personazhit politik në këtë rast, por dhe të një qytetari të thjeshtë, neve bëjmë gabime shumë të rënda, të cilat lën pasoja. Dhe është e çuditshme që kjo memoria e shqiptarëve, e di që mbal mend vetëm këtë pjesën këtej dhe nuk mbal mend fare këtë pjesën. Personazhet publike kanë qitë kufizorin në private. Profesor, dhe tek qytetarët e thjeshtë janë gjetur në makinë 2 njerëz, burr dhe grua, të mbytur nga gazi i makinës. Ne nuk e dim që ishte ky burri dhe gruaja. Të gjithë thanë, të dashur, po bënin këtë, po bënin atë, u gjetën në këtë formë, u gjetën në atë formë. Më falë, këto janë element që i duan një qytetari. Nuk i duan qytetari, nuk i duan shoqërisë. Sa prekja e shoqërisë, kam një merak që futja e medias në detaje teknike ndikon negativisht në zbardhjen apo në një drejtësi ideale që duhet Edhe ajo. Ka dhe raste ka fajin media. Ka dhe raste që media ndihmon. Unë do të mendoja që media bën. Që mos bëni viktimën ju, më njëherë kapni këtë jo tak kështu. Unë jam e mendimi që media duhet bëj detyrën të pasqyroj situatën e vrasjes, e përdhunimit, atë ngjarjes, ashtu siç është. Po komenti i medias që e vrau Pilar, u gjet i vrar, u gjet kjo provë, u gjet ajo provë, u pyet ky dëshmitar, u pyet ai dëshmitar, janë element shumë teknik të së drejtës. Procesin e rregullt ligjor dhe në konventin e kemi. Rregullt ligjor. Dëmtojnë procesin e rregullt ligjor për hapat që do të marrë më tej procesi, ndikon tek njerëzit që do të merren me procesin. Jo, po ndikon te shoqëria. Te shoqëria. Vetëm opinionin zë nuk e mendojmë fare kur bëjmë lajm se çfarë mendon gjykatësi. Jo fare, ju e bëni për shoqërinë. Ju e bëni për shoqërinë. Ai prishet aty puna apo jo me Landi, ju e bëni për shoqërinë. Dhe kjo është ju e bëni për shoqërinë, pra. Dhe ky është defekti. Ky është shtrëmbrimi. Edhe vendimi i gjykatës shtrëmbroni faktet. Shtrëmbroni faktet dhe ju duhet bani dhe përgjegjësi për këtë. Unë mendoj se po e kaluam, natyrisht po të marrësh kaq shumë jurist, dihet që do në atë terren do të fusin, po futen në atë terren, do marrë karakter tjetër. Kështu që unë përpiqem ta nxjerr prapë nga kjo interpret. Shikoni. Unë them kështu që ka një problem, ka një problem shumë serioz. Duket në mënyrë evidente që shëndeti i shoqërisë tonë nuk është i mirë. Absolutisht. Duket që në shumë komponent shoqëria jonë po funksionon keq. Marrëdhëniet sociale midis njerëzve janë keq. Ky neurotizmi social është shumë i rritur. Fenomenet e reja që po shfaqen, sidomos tek adoleshentët, vetmia e adoleshentëve është një rrezik shumë i madh. Fakti që qëndrojnë të izoluar me gjithnjë me pak relacione sociale. Edhe kur kanë relacione sociale i kanë konfliktuale, her pas here edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, në Facebook e tjera, por edhe në marrëdhëniet interpersonale. Pra të gjitha këto tregojnë që ky ne duhet gjejmë çfarë ilaçi. Do gjejmë, domethënë që të përmirësojmë, se po nuk rregulluam shëndetin e shoqërisë, nuk përballohet krimi. Sepse fundi krimi është akti më individual, çdo njeri mund të psoj çmendurinë në një moment të caktuar dhe kryen akt kriminal dhe ti nuk e parashikon dot. Po që individi nuk e parashikojmë dot. Nuk është geometria e njeriu të sotshëm është e padëshifrueshme. Nuk ka ekuacion që e zgjidh këtë gjë. Ne kemi një gjë në dorë. Që duhet bëjmë përpjekje për të rregulluar shëndetin e shoqërisë. Që duhet të rregullojmë shëndetin edhe nga pikpamja instrumenteve juridike, domosdoshme po funksionoi, ajo do çojë atje sepse duhet ta pranojmë që për shembull pse her pas here themi duhet vetë gjyqësia. Pikërisht pse ndodh? Ndodh sepse edhe sistemi i drejtësisë po më futet prapë në fushën tuaj. Nuk janë vetëm vendimet e padrejta ato që japin vërtetësi profesor. Jo vetëm ato, ka shumë arsye. Po edhe drejtësia është pjesë e kësaj shoqërie. Patjetër. Po patjetër, kur shoqëria është smur, nuk e di unë që sistemi i drejtësisë duhet të qëndrojë në ndonjë piramidë në majtë, ta shikoj nga lart shoqërinë tonë. Edhe ajo këtu është pjesë e saj, është ka presionet mbi vete, ka deformimet mbi vete, ka interferimet e politikës që herë janë kështu, herë janë kontroversale, ku diun se ç'do bëhet me këtë gjë, e thatë do bjani. Koleg, do të japim përgjigje Rolandit çfarë duhet bërë se të ndjekim pjesën e dytë të çfarë duhet bërë që të ketë më pak vrasje. Sepse pjesa e dytë, profesor, shumë punë. Pjesa e dytë i ka krimet më makabre, domethënë vitet e fundit janë krimet më monstruoze, më të rënda që kanë ndodhur. Të ndjekim pjesën e dytë dhe kthehemi në studi. Njëzet 26 shtator 2011, në Durrës gjenden në makinën e tij djegur trupi i pajetë një punonjësi të shishit, mendohet për shkak të detyrës.
27, 15 tetor 2011, në një pyll në Shëngjin gjendet një vajzë 25 vjeçare e masakruar me 20 plag nga goditjet e thikës. Mendohet se vajza ishte nga Fieri. 28, 13 gusht 2011, në vendin e grumbullimit të plerave në Korçë gjendet ku Kufoma e masakruar një gruaje rreth 3 vjetave, e saj i kishin prerë kokën dhe gjymtyrët. Ende dhe sot nuk është identifikuar. 29, 3 shkurt 2012, ekzekutohet në një prit me 3 plumba një grua në Tiranë me profesion laborante dentare. 30, 2 gusht 2012, në art të Temalit në Shkodër babai 45 vjeç vret të bijen 14 vjeç sepse nuk donte të kulloste baktit dhe më pas vret dhe veten. 31, 7 gusht 2012, në Poliçan të Skrapari të roja i uzinës vret shefin e tij dhe veten, më pas vëllai të vrarit, dhunon Kufomën e vrasësit. 32, 3 shtator 2012, në zonën e plazhit Ileria në Durrës, nipi 26 vjeç vret xhaxhain 56 vjeç me thik dhe më pas e fsheh Kufomën në tualetin e apartamentit ku banonte. 33, 11 tetor 2012, në Xhavzotaj të Durrësit një 80 vjeçar ka masakruar duke i prerë kokën një vajzë 18 vjeçare, e cila ishte shtatzën. Sipas hetimeve turpi për këtë lidhje ka bërë që vajza t'i kërkonte 80 vjeçarit ta vriste dhe ai ka kryer krimin. 34, 18 nëntor 2012, në Berat ekzekutohet për akmarrje një 65 vjeçar pas ishte vrarë i ishte prerë koka. Shkak sipas policisë është bërë aksidenti që kishte bërë djali i tij, nga ku kishte gjetur vdekje një 52 vjeçare. 35, 11 dhjetor 2012, në Orikum të Vlorës një burr masakron me sipar gruan shtatzën dhe për dynet flen në shtëpi duke pasur Kufomën aty. 36, 31 janar 2013, në Elbasan babai i vret djalin dhe nusën e tij italiane pas një debati. 37, 23 shkurt 2013, në Lent të Fierit një person ka vrarë vjerrin. Vjerrën ka plagosur bashkëshorten dhe më pas ka vrarë veten. 38, 25 shkurt 2013, në Luznin të Dibrës dy nuse masakrojnë dhe më pas i hedhin vaj të nxehtë në vesh vjerrës. Më pas Kufomën e groposin në kasollën e Lopës, por policia zbulon ngjarjen dhe arreston dy nuset. 39, 16 mars 2013, kapet në Tiranë pedofili Ardian Përrenjasi i cili kishte abuzuar me një fëmijë dhe dyshohet se kishte vrarë një fëmijë tjetër. 40, 16 tetor 2013, në Lagjen 18 shtatori në Gjirokastër një 57 vjeçar vret gruan edhe më pas veten në sy të vajzës 25 vjeçare. 41, 5 dhjetor 2013, në Shkozet të Durrësit në një orë mësimi i vritet me çifte një 15 vjeçar nga shoku i tij i klasës. 42, 21 shkurt 2014, në Durrës gjenden të vrarë dhe më pas të djegur në makinë dy persona. 43, 9 mars 2014, në Lekot Italisë nëna shqiptare Edlira Dobrushi vret 3 vajzat e saj, 3, 10 dhe 13 vjeç, pas divorcit me të shoqin shqiptar i cili ishte kthyer në Shqipëri. 44, 17 mars 2013, në një shpellë në Zagor të Shkrelit në Martësinë e Madhe, gjendet një kufon pa kokë mbuluar me gur. 45, 23 mars 2014, në Kurbin nëna 45 vjeçare vret të bijen 15 vjeçare dhe më pas vret veten. Sipas të dhënave të para, Ema ka pasur si motiv për penguar vajzën që të shkojnë në ekskursion me klasën, por edhe për një lidhje dashurie të saj. 46, 28 korrik 2013, në plazhin e ujit të ftohtë në Vlorë një 18 vjeçare ekzekuton me breshëri automatiku 3 pushues. Sipas policisë, autori i arrestuar do të qëllonte ata që i kishin ngacmuar të motrën, por gabimisht janë vrarë 3 pushuesit. 47, 2 prill 2014, gjendet një kufon pa gjymtyr dhe kokë në anë të rrugës, në autostradën Lushnjë-Fier. 48, 9 maj 2014,
Në domgjon të Mirditës burri masakron gruan dhe më pas var veten. Mendohet se krimi është kryer për motive xhelozie. 49. 1 maj 2014, në fshatin Kurturman të Librashtit, nëna mbyt me jastëk fosh një 2 muajshe sepse bashkëshorti mohoi atësin. 50. 29 maj 2014, në fshatin Slatin të komunës Lov në Dibër, baba i vret të bija 21 vjeçare me 8 plumba. E bija ishte shtatzënë në muajin e 5 dhe fakti që ajo nuk ka treguar se kush ishte jati, ka sjellë reagimin e tij duke ekzekutuar. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Ishin krime akoma të rënda vitet e fundit. Ka një shpjegim jo vetëm social, po edhe juridik, dhe lidhet me situatën politike, me dobësinë e drejtësisë, me çfarë? Gjitha këto fenomene që ju përmendët sigurisht janë, sepse... Si janë fenomene, janë raste konkrete. Po theja për fenomenet e krimeve monstruoze që ndodhin së fundit që i paraqitet dhe në monitor. Ajo që mund të them që priret për të zgjidhur ose si thua për të lëvizur ujërat në këtë shoqëri, është pjesa e presionit shoqërisë për të sensibilizuar kategoritë caktuara të krimit. Nëse flasim për dhunën në familje ose krimin ndaj femrës, atëherë gjithë shoqëria ose organizatat shtetërore, ashtu si dhe ato jo fetipruese, duhet të rrisin masën e presionit, mendoj unë, për të bërë programe caktuara që të sensibilizojnë këto njerëz, këto viktima të denoncojnë këto raste. Mendoj që mund të ketë sukses sepse disa raste, për shembull në Durrës, fakti që ka ndalë mbi atë paragjykimin, profesori mund ta shpjegojë më mirë, mbi atë paragjykimin e lagjes apo e zonës ku janë, për denoncuar një dhunë permanente të vazhdueshme ka shik këtyre femrave, çfarë bën? Në fundin parandalon një vrasje të mundshme, sepse gjitha rastet ku kemi krim në familje, më së shumti janë recidivistë, pra dhuna është e ushtruar në një kohë të gjatë. Dhe fakti që këto gjejnë kurajo për denoncuar burrat, bashkëshortet e tyre apo fëmijët apo njerëz të fisit për t'i vënë përpara përgjegjësi, në fundit bën një hap të madh qytetar, sensibilizimi, por kjo nuk bëhet vetëm, kjo bëhet me media, me shoqëri, me OJF, me buxhete dhe çdo ligj ose çdo program duhet shoqërohet patjetër me faturë. Kërkoni ndihmën media, pastaj thonë ka fal media. Ajo gjë që kufit e informacionit, pra sa duhet japi media, jo çdo gjë e jep media. E jepeni çdo gjë. Pra jo. Kjo është emisioni jep çdo gjë jep ti te emisioni yt aty. S'ka asnjë gjë ti aty. Së fundmi dua të thoj diçka. Asnjë gjë. Ne bëjmë një emision tjetër për diskutuar emisionin tim se shumë i gjatë. Do bëjmë emisionin tënd. Patjetër. Do bëjmë emisionin. Domethënë për ta diskutuar, unë jap aq sa duhet të jap për protagonistët cilët marrin pjesë. Dhe nuk jap asgjë më tepër, më shumë, apo për të paragjykuar çfarë është dhënë përpara. Pra ky është gabimi i perceptimit prap mediatik për një emision i cili ka shumë brenda për sa i përket procedurave juridike që zhvillohen pse jo edhe brenda drejtësisë shqiptare. Edhe një fjali, edhe mua më vjen keq. Po humbasim pyllin e krimit. Prandaj po them. Edhe një fjali se mund ta them, fakti që institucionet shtetërore ose gjykata në përgjithësi mund përmend një rast një nga viktimat e gërdecit të cilës ju zua kërkesë pa dijen gjykatë e lartë për arsye sepse s'kishte të paguante 3% dhe ky nuk është një turp i një gjykate, por është një turp i një shoqërisë, sepse një viktimë e tillë nuk ka një sensibilizim apo një mbështetje shtetërore për ta kaluar këtë gjë dhe mos kemi rrëzimin e asaj, po të kemi vazhdim në një procesi, apo raste tjera ku viktimat vet, nëse flasim për mos hyrë te prona sepse është një epopejë gjatë që duajmë shumë emisione, po viktimat e dhunës familjare që nuk ka mundësi shteti që t'i tërheq ato dhe të krijojë kushte të caktuara, pra ato s'kan mundësi të paguajnë tarifat gjyqësore për të bërë divorcin dhe ka me mjaft raste për këto. Ky mendoj që mund të jetë fokusi i shoqërisë për të ndihmuar dhe mos ta bëj politikën nga foltorët e parlamentit apo të institucioneve qendrore, por problematika të bëhen në terren në nivele lokale në bashkëpunim me gjithë organizmat për t'i evidentuar dhe për t'i trajtuar pastaj. Okej, ka një gjë të vogël me kishtet e logjika. A partare do flasë edhe profesori, po tamam, po. Se jemi 6 vete, po. Jo, s'ka, nuk kemi pse ta bëjmë të siç e bëjmë dhe më politikanët. Në fakt kam një pyetje konkrete. Ka një teori, ka një tezë që në gjithë këto krime që ndodhin, pavarësisht rrethanave, ngjarjeve, autorësisë e tjerë, femra luan një rol jo të mirë pozitiv.
e tha në fillim fare të emisionit Eni, dhe unë do ta përshëndes dhe ta vlerësoj këtë, sepse edhe unë vetë jam i kësaj. Shikoj femrat si ecin rrugë, profesor, në timon. Ka rënë teoria e juristëve të vjetër që femrat në timon në Shqipëri nuk bëjnë aksidente, ecin më mirë tjetër. E kam dëgjuar këtë në vitin 97, kur filluan aty makinat e para të vozisnin femrat. Sot, jo. Qa ndodh me femrat shqiptare? I thot vllajt, më ngasmoj njeri në rrugë. Merë vllaj, kallashin vetë vretja 3-4 veta. Nëna i thot birit që shiko, ai na e ka bërë borxh familjes, i vrije. Qa është kjo femër, profesor? Tani, po të marrësh raste individuale, mund të jetë kështu, po kjo, tu duhet të flasim për një, si thua, një diagonale në kuptimin mesatare. Unë nuk mendoj se është totalisht ky perceptim që keni ju. Jam i gabuar? Them që ju ke i gabuar, po ti ke marrë vetëm ato raste që ke dëgjuar nga media. Po unë mendoj se në përgjithësi femra e rezervon, si thush, roli i femrës, si nënës, si paqëtuese, si krijimi i jetës, etj. Është teoria e vjetër kjo, profesor. Unë mendoj se jemi akoma në atë, jo gjithmonë, ose mua nuk më rezulton që gjithmonë femra është nxitse. Kjo mund të jetë pastaj mund të ketë një çike perceptime mbase nga prejardhja, mbase edhe krahinore, mendoj unë. Por në përgjithësi unë nuk them se femra është nxitse e konfliktit dhe aq më shumë e vrasjeve. Tani desha të vazhdojë në një temë tjetër, se mase jo mund ta thosh. Kjo çështje i takon më shumë sociologëve. Aty që e preku pak Eni para se sa ta merrja fjalën unë, është që cili është roli i shtetit në nxitjen e vrasjeve ose në parandalimin e vrasjeve, situata politike, në pak fjalë. Mendoj unë që ne duhet ta trajtojmë këtë. Mendimi im është që kur shteti perceptohet se është i dobët, mendoj se krimi nxitet dhe inkurajohet. Dhe po marrim fjala vend, kemi fjalën për periudhën 20 vjeçare apo jo. Kur Shqipëria 24 vjeçare, dakor. Do bëu që thoshim ne 25 vjetë. Kemi periudhën pas vitit 90 kur u lëkund shteti, natyrisht patën transformime më dha pozitive dhe shqyr që erdhën ato ndryshime. Po ama është fakt që mas vitit 90 pati nxitjen për hapjen krimi i gjakmarrjes. Po thuaj se ne e kishim harruar. Patëm në 97 dhe kuptohet që u nxit krimi u kuarojua, sidomos përsëri krimet e gjakmarrjes, të hakmarrjes dhe kundër përfaqësuesve të shtetit. Dhe çik më pak edhe krimet në familje. Pra, në atë momente, pra, ndikimi i situatës politike në vend ndikon në ato momente për ato krimet të cilët janë ato që ne quajmë krime për motive të dobta. Pra, atëherë kur subjekti e ka, si thua, është e ruan nga brenda mblefin, armiqsinë, ndjenjën e hakmarrjes dhe gjakmarrjes, dhe pret momentin kur shteti mendon ai që është i dobët, që nuk do të ketë mundësinë, sepse mendon gjithmonë edhe të mos zbulohet, edhe të mos përgjigjet, sepse edhe shesh edhe këto krimet për hakmarrje, gjakmarrje nuk kryen hapur, po kryen të fsheta dhe tash është dhe futur edhe vrasit me pagesë. Pra në këto momente gjithmonë situata ka treguar që këto lloj krimesh marrin zhvillim dhe inkurajohen. Do të thoshe që ne, shoqëria civile, sidomos në këto krime, po ne nuk e prekëm fare krimin e gjakmarrjes, shoqëria jonë ka një përvojë shumë të mirë, përvojën e Kosovës, para vitit 2000, për shembull, që arritën që të pajtojnë. Ne sot akoma, mas 20 vjetësh, nuk kemi krijuar një traditë në pajtimin e gjaqeve. Unë, të paktën nga provoja dhe çasti avokat populli, që në vitin 2000 preka edhe në një konferencë të parë përfshirë drejtën e jetës, fenomenin e gjakmarrjes. Dhe aty u fol për herë të parë në Shqipëri, në ato drejtet më të larta u pranua që
Gjakmarrja është një fenomen në Shqipëri që ka marrë për hapje dhe që duhet punojmë për ta parandaluar atë. Vërejtje mas 12-13 vjetësh janë bërë disa hapa pozitive, por mund të ishin bërë shumë më tepër. Në atë kohë kam lumtuar, kam takuar mjaft nga këta pajtuesit ose shoqata të pajtuesve, por kam konstatuar në këto 13 vjet që këto shoqata nuk janë shoqata vullnetare, emrin e ka vullnetare që të punojnë taman në kuptimin që të arrijnë të pajtojnë, por në një farë mënyrë janë bërë si thuaç ata ta gramlesit e taksës gjakut, pra. Shumë nga ato punojnë mbi bazën e shpërblimeve që i marrin palëve për të arritur pajtimet. Në kohë që ne duhet të arrijmë tek nismat që t'i marrin njerëz të shquar akademik, njerëz me reputacion të padiskutueshëm. Ne në këtë rast kemi ndeshur kryetar shoqatas që kanë shitur vërtetimet për gjakmarrje, siç kanë shitur edhe vërtetimet për përndjekur politike e tjerë. Pra, duhet të them që sa është roli i shtetit, aq dhe i shoqërisë në parandalimin e këtyre krimeve të rënda. Nuk po zgjatëm më tepër, tu le hapësirë dhe kolegëve. Publicitet, rikthehemi pjesën tjetër të emisionit. Faleminderit, zonja Subashi, më kanë ardhur disa mesazhe dhe ajo që unë sikur ta prisja ka një opinion, ja dikush thotë që duhet vënë ligji me varje. Do të thënë, pyetja ime është, në shumë raste, besoj të Leva e ke vënë re këtë, që kur ndodh një ngjarje e rëndë, edhe nga ato që unë kisha nxjerrë te inserti me 50 krime më makabre, tërë fshati, lagja, qyteti thotë të varet për gjuhë, do të gjithë thonë, ta bëjnë mishin copa. Ç'a është kjo histori? Se mirë ajo ngjarje që ndodhi aty, po kjo pjesa tjetër pasaj e shoqërisë që bën një krim tjetër, do nuk arrit ta kuptoj këtë. E përcjell të keqen në atë formë në cilën ju thoni kërkon dënimin. Sigurisht që ky është një mesazh që i fortë i reagimit, por nuk është aq i fortë në gjykimin tim. Që të ketë një ndikim në atë të pritshmen. Ndodh krimi, është ai momenti i dëshpërimit, shokusi i parë, dhe nuk mbahet më toni i ngritur, se nuk ka pikë rëndësie në gjykimin tim, nëse autori i një vepre penale u dënu me varje, siç ishte rasti që ju dhatë në insert në vitin 92, në fije, apo u dënua me një vendim dënimi përjetshëm, apo 20 vjet. Shumë e rëndësishme është që autori i veprës penale të marrë dënimin e merituar. Sepse mund t'i japish një vrasësi 20 vjet burgim apo 25 vjet burgim, por besoj me mekanizmat ligjor apo me një tradit që duhet të mbetet në përgjegjësinë e drejtësisë, që nuk i bën as ato 20 vjet të burgimit, sepse fillojnë uljet që parashikojnë ligjet shqiptare, falja, amnistia, dënim. Rregulluan me ligjin e ri të 2013, nuk e lejohen më të dënohen, përfitojnë nga këto. Vetë rritja e në masën 35 vjet. Ne po themi çfarë eliminuar këto përfitime, pra. Çfarë kemi ndodhur me përfitime. Janë shumë të drejta këto. Dhe kjo është atributi i drejtësisë që në masën e dënimit përballë një ligji që ka një marsh dënimi që fillon nga 5 deri në 15, apo nga 10 deri në dënimi përjetshëm, është përgjegjësia e nënpunësit të drejtësisë që në raport me vlerën e krimit, vlerën shoqërore të krimit dhe të pasojës, të japi dënimin e duhur, dhe të administratës shtetërore që t'jetë përgjegjës për edukimin e atij kriminali, atij që ka bërë një vrasje, atij që ka bërë një krim, për ta edukuar se burgu këtë qëllim ka, këtë qëllim. Dhe pyetja që më lind në këtë moment është a marrin kriminalët dënimin në çdo rast, dënimin e merituar nga drejtësia? E marrin?
nuk do të marrë përsipër të jap një përgjigje kategorike. Perceptimi im është jo, perceptim, sepse që të thush në mënyrë kategorike që e marrin apo jo, duhet kesh shumë faktor, shumë element real se çka ndodh që është e pamundur që unë ndikem. Perceptimi im është jo, do të thoni ju pse jo. Ndërkohë që transmetoheshin insertet, unë me kolegët çova ndërmend që shiko, shteti përpiqet të vërë në ulli, themi ne, në rrugë, çështjen e krimit. Asnjë qeveri nuk do të dëshironte që në qeverisjen e tij të kishte një situatë kriminale. As shoqëria vetë do ta donte, por ashtu siç edhe u tha, duke përfituar nga boshllëqe, lindin krimet që zhvillohen. Dhe për të rikthyer në idenë që kisha, ne kemi pas një strukturë gjyqësore shumë më të reduktuar, ndoshta sepse edhe çështjet nuk kanë qenë kaq të shumta, por a i përgjigjet kjo strukturë drejtësie, jo vetëm gjyqësore, drejtësie këtij zhvillimi të fenomeneve në Shqipëri, këtë duhet ta thonë pa diskutim strukturat e shtetit për një arsye. Kanë qenë 17 gjyqtar që gjykonin gjithë rrethin e Tiranës në vitin 1990, 91, 92, 93. Kishte ngjarje atëherë? Kanë qenë vetëm 30 gjyqtar, ndoshta deri në vitin 96-97. Nuk do t'jap numrin e sakt, po vetëm gjykata e Tiranës në çështje civile ka 77 gjyqtar. Ka dhe gjykatën penale. Madje është krijuar edhe një gjykatë e veçantë, po them e posaçme. U kriju në vitin 2005 apo 2004, gjykata e krimeve të rënda që gjykon një kategori të caktuar çështjesh. Që gjykon ndonjëherë edhe krime të buta. Që nuk varet nga krimi i rënd, me disa kritere që janë vendosur në rit. Është krijuar tashmë gjykata administrative. Në vitin 90 deri në vitin 98 që një gjykat në polici pyjore, polici një gjykat e apelit në gjithë Republikën me 30 gjyqtar ka qenë deri në vitin 98. Sepse vendimi i gjykatës apelit... Shoqëritë moderne janë shoqëri gjyqësore veç, edhe në Amerikë shumë gjyqtar ka se sa shumë bura. Jo, profesor, ku duhet të dalë tek ajo sepse jemi në fund të emisionit. Do ta shkurtoj shumë. Gjykata e apelit funksionoi si një e vetme në gjithë Republikën dhe në 98-ën u shpërbë. Shkun 6 gjykata apeli. Sot është kthyer gjykata e apelit Tiranë me 31 gjyqtar, ndërkohë që funksionon në 6 gjykata të tjera sërish. Një numër maramendës gjyqtarësh që nuk kanë si ta zhurnohen me praktikën e dënimeve, me vlerësimin e çështjeve gjyqësore, civile apo penale, dhe që besoj që kjo temë e diskutimit të sotëm për një reformë në drejtësi, ja vlen të rikthesh edhe në atë që sjell pasojën edhe mënyra e organizimit dhe të funksionimit të sistemit gjyqësor. Se do të pyes i gjashtë, jo të lutem, do të pyes i gjashtë, është një pyetje e vështirë. Kur mund të vrisni ti? Unë nuk do vrisja asnjëherë. As për vetmbrojtje? As për vetmbrojtje. Kur mund të vrisi ti, profesor? Nuk besoj se bëj dot. As për vetmbrojtje? Nuk e di për vetmbrojtje, kur të jem ndonjëherë në situatë vetmbrojtje do ta gjykoj pastaj. S'ke kohë. E mbas së dihet do ketë s'ke kohë. Kur mund të vrisi ti, profesor? Vetmbrojtje? Vetëm për vetmbrojtje. Kur mund të vrisi jeni? Asnjëherë, por vetmbrojtja është e paparashikueshme. Kur e parashikon ligji? Do hapësh kushtetutën ti, do hapësh kodin penal. Do hapësh kodin penal atë moment. Për rastet jashtëzakonshme nevoja ekstreme. Të doli njëri me pistolet në dorë. Të doli njëri me pistolet në dorë. Nevoja ekstreme kjo është. Etleva, kur mund të vrasësh ti Etleva?
Unë edhe për vetë mbrojtje do bëj si policia të qëlloja këmbët, besoj se do vrasë ndonjëherë. Nuk e ka aty të marrë shenja. Po s'ka më dyshje. Për ta mbyllur me një gjë sepse është shumë e rëndësishme. Pse kemi konceptin e vetmbrojtjes pastaj? Pse ke mësuar konceptin e vetmbrojtjes? Pse shteti e parashikon brenda ligjit patjetër. Sepse mund mbrohesh. Është nevoja ekstreme. Kemi edhe 5 minuta kohë, lidhur me këtë problemin e dënimit me vdekje që është her pas here recidivon në shoqërinë shqiptare dhe nganjëherë merr karakter kështu masiv, duket që gati jemi në presionin që duhet pranuar apo jo. Shiko, unë mendoj që e para një kam lexuar disa materiale krahasuese dhe kam vënë që niveli i krimit nuk është më i butë atje ku është hequr dënimi me vdekje në krahasim me atje ku është dënimi me vdekje. Absolutisht nuk është e vërtetë. Pra, po ne jemi në terren ballkanik dhe siç i kemi gjërat sui generis, edhe krimin e kemi të veçantë, edhe reagimin ndaj krimit e kemi të veçantë dhe mënyrën se si duam ta ndeshkojmë krimin, duam ta bëjmë të veçantë, pra duam të rikthejmë. Dhe kjo vëre që ka njerëz që e mendojnë seriozisht dhe sinqerisht që nëse vjen dënimi me vdekje, me varje apo me pushkatim, do të thotë që niveli i krimit do të uret. Nuk e di, nuk shoh që të ketë ndonjë lidhje kaq të fortë kjo gjëja. Megjithëse thash ne jemi të veçantë, atëherë çfarë duhet bërë? Cila është? Unë mendoj që kjo ndëshkimi, burgjet duhet jenë vërtet institucione të forta të disiplinës ligjore. Që duhet ketë standarde të ndryshueshme për kriminalin dhe ai nuk duhet të tolerohet, krimi nuk duhet toleruar. Unë nuk them që të përdorim metoda mesjetare, siç është varja, pushkatimi etj, duke u nisur dhe nga parimi human, dhe nga parimi fetare, nga çdo lloj parimi tjetër. Nuk e ke të drejtë ja marrësh jetën, do thuash po edhe kriminali duhet tolerohet. Jo, s'duhet tolerohet kriminali, dënohet me burgim të përjetshëm dhe duhet të bëj kokër më kokër. Dënohet 35 vjet që tha Ermiri me që ka ndryshuar ligji dhe ti bëj 35 vjet kokër më kokër pa tolerancë. Nuk është pak që të ndodhë kështu. Prandaj them që nuk kemi pse bëjmë hapa mbrapa. Gjithmonë e kemi këtë zakon. Sa na ndodh një gjë në shoqëri, menjëherë duam të modelet e skaluar si ilaçe për ilaçi i skaluarës për gjitha llojet e sëmundjeve që kemi sot është më i keq se sëmundjet që kemi, nuk zgjidhet me atë. E të leva një konkluzion për gjithë dhe në lidhje me dënimin me vdekje, po fliste, po merr një rast specifik, ishte rasti Viktor Gushit, që bëri grabitje, vrasje dhe policia pati arrestuar atë një kosovar që ishte arrestuar gabimisht, doli që u arrestu gabimisht pasi u arrestuar Gushit, domethënë. Nëse ishte kjo logjik, nëse një person i arrestuar gabimisht dënohet me burgim përjetshëm ose dënohet me varje, me vdekje. Në Amerikë janë 200 persona që ishin dënuar me vdekje dhe po autori reali këtij krimi, autori reali këtij krimi vazhdonte të kryente krime të tjera dhe vdiq domethënë një person i pafajshëm i binta. Domethënë dënimi me vdekje edhe për këtë arsye. Edmond, një konkluzion të shpejt? Për sa i përket dënimit apo në përgjithësi? Për temën që kemi sot. Unë i mbetem gjithmonë ndërgjegjes ose rritjes së receptorëve të reagimit shoqërisë kundrejt këtyre fenomeneve. Mendoj që politika duhet të marrë përgjegjësitë e veta në drejtim të institucioneve për të adresuar dhe të garantojë atë që është parashikuar në kushtetutë dhe në konventat ku jemi palë, të garantojë drejtën e jetës fillimisht dhe pastaj drejtat që lindin për shkak të kësaj, për arsye sepse deri në këtë moment që jemi, nuk është se s'kemi drejtësi apo nuk është se si kemi këto institucione, por për hapat që kërkojmë të marrim apo për standardet që duam të implementojmë këtu edhe në kuadrin e proceseve tona integruese, na nevojitet shumë më shumë punë në mënyrë që të jemi një shoqëri denjë, ashtu sikundër mos jemi një shoqëri zakonore. Mos harrojmë në asnjë moment që edhe drejtësinë që flasim kaq shumë e japin po individët, dhe sigurisht që zgjidhja vjen vetëm nga kulturimi dhe qytetrimi i këtyre individëve të cilët neve i kemi veshur në një moment saktuar me një pushtet për të dhënë drejtësi. Dhe mesazhi që unë do t'i jepja gjithë shoqërisë shqiptare është që shijojeni lirinë pa e vrarë lirinë e tjerëve. Faleminderit, profesor. Për mua shteti ka bërë pjesën që i takon në lidhje me pasojat, pra me përcaktimin e veprave penale, rregullimin e legjislacionit, infrastrukturën gjyqësore e tjerë. I takon shtetit, shoqërisë, të bëj më shumë për individin dhe për shoqërinë. Edukimin, anën ekonomike, kushtet sociale, media ka pjesën e vetë në këtë fushë, është mjaft pozitive për mua çka bërë, duhet thellohet më shumë në shkaqet dhe të jetë më tepër investigative, mos i lë gjërat mes ato që u përmendën këtu. Edhe nuk kam parë ndonjëherë ta çojnë deri në fund. Me përjashtim të Artan Hoxhës tek News 24, gazetarë tjerë nuk bëjnë investigime që
që të mushin mendjen që shteti ose organet përkatëse nuk e kanë bërë apo kanë bërë mirë detyrën. Faleminderit, shpresoj që ne ti kemi dhënë përgjigje në këto 2 orë pyetje se pse vrasin kështu shqiptarët. Faleminderit zërin Subashi, faleminderit profesor, faleminderit Etleva, faleminderit profesor, faleminderit Teni. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot, nesër në orën 13:00 ritransmetim nga Roland Qafoku, natë mirë. Mirupafshim.